Mirëmbrëma, mirë se erdhët në Now, mirë se erdhët në Euronews Albania. Panorama zgjedhore tashmë ka marrë pamje më të qartë. Forcat politike kanë publikuar emrat e kandidatëve të tyre respektiv, përmes të cilëve synojnë fitoren. Ndërkaq, Partia Demokratike ka prodhuar një absurd të ri. Pasi mori logon dhe vulën, Enkeleda Libeaj doli jo me 61, por me 16 kandidatë të paktën deri tani. Në Tiranë, Partia Demokratike e Vulës i ka dalë përballë kandidatit të koalicionit Berisha Meta, Belind Këlliçit, me Roland Bacon. Në shumë bashki të tjera kanë vendosur mos nxjerrin asnjë kandidat, duke ngritur një sër dyshimesh, jo vetëm morale dhe politike, por edhe ligjore për këtë lëvizje. Të gjithë pyesin, për çfarë i duhej Vula Alibeajt kur nuk nxori kandidat për çdo bashki? Po me 1 milion euro që mori nga KQZ, çfarë do të bëhet? Në gjithë këtë ambulli është faqur edhe Lulzim Basha, i cili zotohet se do të rikthehet për të bërë fushat nga jugu në veri për Partinë Demokratike, prej së cilës u dorëhoq si humbës serial zgjedhjesh. Ndërkaq, disa parti të reja opozitare po sfidojnë veten për të bindur qytetarët se përveç aktorëve klasik të arenës politike, gjenden edhe ata si alternativë që kërkojnë çeljen e një cikli të ri. Por si do të përplasen politikisht kandidatët e Berishës, Alibeajt dhe Ramës dhe kush është harta elektorale? Si pritet të jetë betejë për Bashkinë e Tiranës mes kandidatëve? Çfarë do të thënie ka rikthimi Lulzim Bashës? Kush është oferta që kanë forcat e reja dhe si pritet të qasen ato qytetarëve? Të gjitha këto i flasim sot në Now pas sigles. Para se t'ju prezantojmë me panelin e tëftuarve, unë ndodhem këtu në LED me gazetaren tonë të Euronews Albania, Eksiola Sheu, mirëmbrëma, mirë se erdhe në Now, për të bërë një panoram të përballjeve mes kandidatëve në bashkit kryesore të vëndit. Të paktën me aq sa dim edhe nga Partia Demokratike e Zotit Alibeaj, me sa duket Partia Demokratike nuk po i ndahet le të themi asaj që ka qenë edhe sjellja në pothuajse të gjitha zgjedhjet që listat dorëzohen në 12 të natës atëherë kur skadon afati zyrtar në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve. Eksiola, e nisim fillimisht bashk, nuk e di regjia mund të na ndihmojë, nuk e di cilin qark kemi të parin për t'i komentuar, po shumë shpejt. Qarku Berat. Okay. Përmes grafikave fillimisht do të sqaronin për publikun, kemi forcat kryesore që garojnë për kryetar bashkie në të 12 qarqet e vendit, pra thënë ndryshe në 61 bashkit. Do të nisim me qarkun e parë, atë të Beratit, i cili ka 5 bashki, bashkia e Beratit, kemi nga Partia Socialiste kryetarin aktual Ervin Demo, ndërkohë nga koalicioni Bashk Fitojmë është Zia Ismaili, nga Partia Demokratike nuk ka një kandidat. Nuk dihet apo nuk do të dalin në Berat apo nuk dihet. Atëherë do doja ta sqaroja edhe pak këtë çështje, të paktën deri në këtë moment nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve i vetmi që nuk ka dorëzuar listat është Partia Demokratike Zyrtare e drejtuar nga Enkeleda Libeaj. Në informacionet që kam, do të garoj në 16 bashki, gjatë ditës së sotme ka patur vetëm 2 mbledhje, sa i takon 2 bashkive, Vaut Dejës dhe Kurbinit. Të dy kandidatët nuk janë tërhequr, megjithatë do të jetë një vendim. Nuk janë tërhequr apo janë? Nuk janë tërhequr në mbledhjen që kanë zhvilluar ditën e sotme me kryetarin e komanduar Enkeleda Libeaj. Në këto kushte do të pyetet edhe kryesia, edhe pse nuk do të ketë një mbledhje të paktën në burimet që kam komunikuar edhe pak më herët me zyrtarët e Partisë Demokratike dhe do të mbetet në vijim nëse do të regjistrohen edhe të dy kandidatët për Vaun e Dejës dhe Kurbinin. Për t'i marrë me shumë shpejt t'i kalojmë të gjitha bashkitë e tjera të qarkut Berat. Bashkia Kuçov, me sa duket, Partia Demokratike me Zotin Alibeaj do ta ketë një kandidat. Është Ilirian Koxha, ndërkohë nga koalicioni Bashk Fitojmë Lefter Maliqi dhe Kreshnika Ajdara është kandidati i Partisë Socialiste, është kryetari aktual i bashkisë. Kalojmë në Poliçan, Adriatik Zotkaj, i besohet një mandat që prej 2004-s është zoti Zotkaj në krye të bashkisë së Poliçanit. Okay. Duhet thënë që është i dyti në radhë nga kryebashkiakët socialist, pas atij të duhet thënë në qarkun e Korçës, bashkia e Maliqit, i cili është në mandatin e tij kërkon mandatin e 7. Të 7. Po. Ndërkohë, nga koalicioni i
Bashk fitojnë Behar Xhaferaj nga Partia Demokratike Zyrtare, Florian Qama. Bashkia Dimal, edhe këtu, me sa duket partia e Zotit Alibej, Partia Demokratike, ka një kandidat. Është Dritan Sula, nga koalicioni Bashk fitojnë Gentian Meci, dhe Juliana Memaj, kryetaria aktuale e Bashkis Dimal, dhe fundit është Skrapari, Adriatik Mema, nga Partia Socialiste, Partia Demokratike nuk ka një kandidat, ndërsa koalicioni Bashk fitojnë është Eugen Mustafa Lari. Kalojmë te qarku tjetër. Në Shkodër kemi deputetin Benet Beci, cili ditën e sotme dha edhe dorëheqjen nga mandati i tij i ligjvënësit, për të garuar për bashkinë e vet, me ku socialistët nuk kanë mundur që të fitojnë dhe të drejtojnë këtë bashki. Ndërkohë kemi Bart Spahin, është kryebashkiatari aktual i bashkisë. Ndërkohë Partia Demokratike ka zgjedhur që në tre bashki të mos ketë kandidat të paktën aty ku Demokratët synojnë fitoren, duhet thënë, bëhet fjalë për Durrësin, për Shkodrën dhe për Elbasanin. Durrësi nga Tirana, ama, por këtë do ta komentojmë edhe me panelin. Bashkia Malësisë së Madhe është Tonin Marinaj, është kryetari aktual, Isa Ramaj nga koalicioni Bashk Fitojmë. Ndalemi te bashkitë më të mëdha. Kalojmë te qarku tjetër, sepse edhe i lexojnë qytetarët emrat gjithsesi gjatë kohës që neve lexojmë emrat kryesor, pra të bashkive kryesore në Dibër. Në Dibër kemi Festime Mjeshtrin, kam fjalën për bashkinë e Bulqizës, në koalicioni Bashk Fitoj është Dëfrim Fiku, ndërkohë Partia Demokratike Zyrtare është Naim Gazidede, ndërkohë në bashkinë tjetër të qarkut Dibër, pra në bashkinë e Dibrës, nuk kemi kandidat nga Partia Demokratike Zyrtare, nga ana tjetër është... As në Klose dhe as në Matë, pra, po, me sa kuptoj. Kemi vetëm një kandidat, që është për bashkia Bulqizës. Kalojmë të qarkun Kukës. Partia Demokratike Zyrtare nuk ka zgjedhur të ketë kandidat në asnjë prej të treja bashkive. Ndërkohë, Partia Socialiste ka vetëm një ndryshim dhe bëhet fjalë për bashkinë e Hasit, është Halit Mule, ndërkohë dy bashkitë e tjera qëndrojnë me Safet Gjicin dhe me Rexh Biberin. Okej, kalojmë te qarku tjetër. Qarku i Lezhës, Partia Demokratike Zyrtare ka zgjedhur që të përfaqësohet në bashkinë e Lezhës me kandidat, Sander Marku dhe Mark Ruçi në bashkinë e Mirditës, në Kurbin nuk ka një kandidat, ndërsa Partia Socialiste shkon me të tre kandidatët pra kryetarët aktual të bashkive. Qarku tjetër, do të jetë qarku 5, po. Është qarku i Durrësit, edhe në qarkun e Durrësit Partia Socialiste nuk ka asnjë ndryshim, rikonfirmohen për të fituar një tjetër mandat tre kryetarët aktual. Ndërkohë, Partia Demokratike Zyrtare, siç e përmenda, edhe në Durrës nuk ka një kandidat, as në Shijak nuk ka zgjedhur, ndërkohë ndryshe nga dy bashkit e qarku Durrës, në Kruj është Saba Sheta, ndërsa partia apo koalicioni Bashk Fitojmë përfaqësohet dhe kandidon Iglicara në Durrës, në Kruj Agron Loka. Një pjesë e madhe e deputetëve edhe aleatëve të Partisë Demokratike ka një mbështetje të gjerë nga ana e Partisë Demokratike, të paktën Shkodra, Elbasani dhe Durrësi dhe në bashkinë e Shijakut është Rezar Tusha. Okej, kalojmë te qarku tjetër. Qarku Elbasan. Tani nuk do t'i marrin gjitha bashkitë me radhë, po të paktën Elbasanin, Librazhdin, me sa shoh është dhe Bujar Vreto nga PD-ja e Zotit e drejtuar nga Zoti Alibej. Partia Socialiste zgjedh që në bashkinë Elbasanit t'i besoj sërish Gledian Latjas, kryetarit aktual, një kandidaturë shumë e fortë pritet për Ballti dhe Luciano Boçi, i cili të premten ka dhënë edhe dorëheqjen nga mandati i deputetit për të kandiduar për bashkinë e qytetit Elbasanit, ndërkohë nga ana tjetër është një nga tre bashkitë që përmendëm edhe më lart ku Partia Demokratike Zyrtare drejtuar nga Alibej nuk ka zgjedhur që të ketë një përballje me pjesën tjetër të Partisë Demokratike. Por ka vendosur vetëm në bashkinë e Librazhit të ketë një kandidat që është Bujar Vreto. Kalojmë te qarku tjetër. Qarku Fier. Bashkia Fier. Po, në bashkinë e Fierit kemi një përfaqësuese nga Partia Demokratike Zyrtare, një kandidate është Eriselda Zotaj Çelaj, ndërsa Partia Socialiste kandidon sërish me kryetarin aktual të bashkisë Armando Subashi. Në Mallakastër dhe në Patos, me sa duket, PD e Zotit Alibej ka vendosur të ketë kandidat. Po, siç është përfolur edhe më herët, në Mallakastër shkojnë me kandidaturën e Agron Kaplanaj, ndërsa në kandidaturë fort. Po, ndërsa në Patos Pranvera Rizaj, ndërkohë në bashkinë e Mallakastrës, pas shumë konsultimesh, ka vendosur Partia Socialiste të shkojë me Qerim Ismaili, pavarësisht edhe të gjitha peripecive dhe problemeve që ka pasur, duhet thënë me SPAK dhe kontestimeve me drejtësinë, po, e vërtet. Kalojmë vetë te qarku tjetër? Qarku Gjirokastër. Në qarkun Gjirokastër duhet thënë se Partia Demokratike Zyrtare nuk ka asnjë kandidatur. Okej, edhe në bashkitë e tjera të këtij qarku prapë nuk ka kandidatura. Vazhdojmë me qarkun tjetër?
Qarku Korç. Qarku i Korçës, Partia Demokratike Zyrtare ka vetëm në bashkinë e Korçës, bëhet fjalë për Gjergjin Gjatën, ndërsa në bashkitë e tjera nuk ka asnjë kandidaturë, kandidatët e vetëm janë ata të Partisë Socialiste që duhet thënë se Qarku i Korçës është një nga 5 apo 6 qarqet mos gaboj ku kemi një rikandidim të plotë të gjithë kryetarëve aktual të bashkive nga ana e Partisë Socialiste. Okej, okay. Ndalemi edhe te qarku tjetër, Qarku Tiranë. Qarku i Tiranës, aty ku do tjetë edhe beteja pa dyshim më e fort, pasi është pjesa më e madhe edhe tortës elektorale, duhet thënë. Bashkia e Tiranës, kemi 4 kandidat, është Erion Veliaj nga Partia Socialiste, Belind Kliçi, Koalicioni Bashk Fitojmë, Roland Bejko, i cili mori konfirmimin nga kryesia e Partisë Demokratike mbrëmjen e dheshme, dhe kemi dhe nga Lëvizja Bashk, Arlind Qorin. Ndërkohë, në bashkitë do doja të theksoj edhe një gjë tjetër, në qarkun e Tiranës, në fakt si në disa qarqe të tjera Partia Socialiste ka zgjedhur të shkojë me të njëjtët kandidat, në Kamz Rakip Suli, në Kavaj Redian Krajli, Blerim Shera në Vor dhe Rogozhin Edison me Molla, ndërkohë përfaqësuesit e tjerë. Në Tiranë në fakt do ndalem gjatë edhe gjatë emisionit të sotëm me panelin e të ftuarve. Kam mbetur edhe ndonjë qark tjetër? Regjia Vlora. Po. Një bashki shumë e fort dhe rëndësishme është edhe ajo e Vlorës, ka një lapsus, në fakt tek ka një lapsus, do të po shikoj edhe unë tek bashkia, jo, tek bashkia e Vlorës është nuk bëhet fjalë për Armando Subashin, është një vërtet, është Ermal Dredha, po. Është Ermal Dredha duhet të thënë, është përfolur shumë bashkia e Vlorës për shkak të rëndësisë, por nga ana tjetër edhe për shkak të faktit se drejtuesi aktual i bashkisë Dritan Leli dihet tani më për shkak të përplasjeve që ka me kryeministri Rama dhe Partisë Socialiste dhe dera për këtë të fundit është mbyllur, ndaj dhe shkoj me kandidaturën e diplomatit Ermal Dredha, dhe është ambasador i Shqipërisë në Emiratet e Bashkuara Arabe, po. Nuk po i lexojmë bashkitë ato bashkitë tjera pra të qarkut, po. Do doja të shtoja edhe një fakt, Partia Socialiste në këtë qark ka bërë edhe ndryshimet më të mëdha sa i takon kryetarëve aktual. Nga 7 bashki që ka i gjithë qarku i Vlorës, në 6 prej tyre kemi ndryshime. I vetmi i mbijetuar në qarkun e Vlorës është Jor Gogoro në bashkin e Imarës. Okej, Eksiola, përpara se të bëj edhe dy pyetje të tjera. Ti e the vetë që partia e drejtuar nga zotja Libeaj është i vetmi që nuk ka dorëzuar ende listat. Në fakt, ka pasur shumë kontestime brenda mbledhjeve që ka zhvilluar zotja Libeaj përgjatë këtyre 3 ditëve. Sot ka patur edhe një deklarat publike nga deputeti Agron Gjekmarka, i cili është dhe nënkryetar i parlamentit. Unë kam shkëputur një pasaj shumë të shkurtër të deklaratës së ti, nëse regjia mund të më ndimoj të nxjerrin ekran, dhe unë po e lexoj shkurtimisht çfarë kam shkëputur, për të kuptuar pra se si është situata aty brenda. Partinë Demokratike e përçau Sali Berisha për interesat e veta me qartësinë e atij që po i merrnin gjën e vet, por ama mori shumicën me vete dhe ne na mbeti vetëm vula me gjyq. I duhej për të mbrojtur nga perëndimi. A është fatkeqësi? E madhe është. Nuk e shohin, nuk e ndjejnë. Zoti drit ju a bëft të gjithë atyre që besojnë se është shaka. Vulën kur e rimorën nuk na udesh më, nuk e përdorëm. Koleg të dashur, Engeled, Gazmend, Jorida, kthejani Sali Berishës vulën. Ti lëm palavrat jo ashtu, jo kështu. Demokratët andej, demokratët këtej. Do gëzohen njerëzit në bazë se nuk do allakaten e capërlohen më me njëri tjetrin. Kjo ishte deklarata e zotit Agron Gjekmarkaj. Në fakt, Eksiola, mund na sqarosh maraton mbledhjesh prej 3 ditësh. Në të gjithë këto mbledhje nuk e kemi të qartë a ka pasur kuorum, a s'ka pasur kuorum. Kush më po i merr vendimet për fatin e Partisë Demokratike dhe të kandidatëve që po shkojnë në zgjedhje? Si merren vendimet aty brenda? Është e vërtet gjatë ditëve të fundit Partia Demokratike Zyrtare, ajo e drejtuar nga zotja Libeaj, ka zhvilluar një sër takimesh të njëpasnjëshme me orare të gjata të kryesisë të grupit, po ashtu të kryetarëve të degëve dhe të gjithë kolegjit të kryetarëve, por duhet thënë se këto mbledhje duket se kanë thelluar edhe më shumë përçarjen, pasi do duhej shin 2 apo 3 ditë të merre një vendim, pasi vetë brenda Partisë Demokratike Zyrtare aty grupimi që njihet ndryshe si grupimi i zotit Alibeaj, të merre një vendim nëse do të dilnin apo jo me kandidat, pasi kishte një tjetër përçarje, pra veç dy grupimeve të mëdha. Kush ishin deputetët kundra, pra, që nuk donin që të dilnin me kandidat të dytë, pra, të dilnin, të rivalizonin kandidatet e primareve me kandidatë të tjerë. Ka ishin këta? Kanë qenë një sër deputetësh, duke nisur që nga Gazmend Bardhi, Jorida Tabaku, të cilët janë shprehur brenda mbledhjes së kryesisë se do duhet që Partia Demokratike të mos përçahet më tej dhe mos të thellohet përçarja dhe në këto kushte të shkohet vetëm me një kandidat dhe të mbështeten vetëm kandidatët e primareve në mënyrë që demokratët mos të ndahen në dy grupime në kutinë e votimit. Por nga ana tjetër ka patur deputet si zoti Alibeaj apo Oriola Pampuri, të cilë
cilët kanë mbështetur idenë se do duhet që në zgjedhjet e 14 maj Partia Demokratike të dalë me një vendim dhe të dalë me kandidat. Por duket se ka fituar një mesme, pasi po të shohim grafikën nga 61 bashki të vendit, Partia Demokratike e drejtuar nga zoti Ali Bejaj do duhet ta theksoj këtë gjë vazhdimisht për mos krijuar dhe keq kuptime. Ka zgjedhur që të fiksuar tashmë të gjithë. Ka zgjedhur që të shkojë vetëm në 16 bashki të paktën deri në këto momente. Do të mbetet për tu parë vendimi për Kurbinin dhe për Vaun e Dejës. Nëse do të shkojnë dhe të dy kandidatët, shkojmë në 18 nga 61. E një bashki. Kjo do të thotë që shumica e atyre që marrin pjesë në mbledhje kanë qenë pra me këtë variantin e mesëm, përsa kohë nuk është marrë parasysh fare çfarë ka thënë Gazmend Bardhi, Jurida Tabaku apo deputet tjerë, të cilët në duhet ta pranojmë, nuk janë deputet të parëndësishëm se forcë politike apo. Janë zëra shumë të rëndësishëm për Partinë Demokratike, duke nisur nga zoti Bardhi apo zonja Tabaku, megjithatë, pavarësisht zërit të tyre apo edhe kolegëve, duket se ka fituar pjesa tjetër dhe grupi tjetër në Partinë Demokratike, duke dalë me kandidat, por jo me kandidat të plotë në të 61 bashkitë të vendit. Okej. Pakica pas ka fituar edhe këtë herë qartë. Eksela, të falenderoj shumë për këtë shpjegim të shpejtë që bëm për të kuptuar pra se si do të jenë përballjet në disa qarqe. Un po vijoj me të ftuarit e mi. Falenderit, falenderoj. Falenderit. Atëherë kam kënaqësinë t'ju prezantoj fillimisht me panelin e të ftuarve. Në studio kam zotin Andi Bushati, gazetar, pra për të folur për gjithë çfarë ka ndodhur. Pra, sot mirëmbrëma Andi, mirë se erdhe. Arlind Qori, kryetar Lëvizja Bashk dhe kandidat për kryetar për Bashkinë e Tiranës. Zyrtarisht i ke dorëzuar dokumentat. Kemi dorëzuar 5500 firma, presim vendimin e KQZ-s, formalizimin. Okej. Okay. Kënaqësi që të kam këtu Endri Shabani, kryetar Nismathurje, mirëmbrëma Endri. Mirë se erdhe në Nau, Eldar Deda, gazetar, mirëmbrëma Eldar. Mirë se erdhe Ledjo Braho, avokat. Mirëmbrëma. Mirë se erdhe. Në fakt, Ledjo, unë me ty dua ta nis pyetjen e parë, duke qenë se ti je edhe jurist, po je edhe pjesë e kasit, e komisionit të ankimimeve dhe sanksioneve. Dhe kam një pyetje të parë për ty. Çfarë ndodh pra e tha dhe gazetaria jon, Eksiola, nga 61 kandidat, Partia Demokratike e drejtuar nga zoti Ali Bejaj, do depozitoj 16 emra kandidatësh në mos 18, pra nuk do shkoje plot me 61. Tër ky buxhet i shtetit, pra që i shkon Partisë Demokratike, janë 1 milion euro, a justifikohen me kaq kandidat, pra 1 milion euro për 17 apo 18 kandidat, çfarë ndodh pra me paratë? Ti të thëmë që do të bëjë Partia Demokratike me buxhetin e saj, pa tjetër në fund të zgjedhjeve, bëhet një përllogaritje në bazë të numrit votave dhe ato para që janë para të pashpenzuara, i kthehen KQZ-s. Pra ka ndodhur dhe më parë për parti të tjera, jo parti të rivelit Partisë Demokratike apo Partisë Socialiste, por parti të tjera, mos nga bëjë zgjedhje fundit ka qenë frymarre demokratike që i ka kthyer KQZ-s një shumë parash, pas vendimarrjes komisionit, pra pasi bëhet auditimi me auditus të pavarur, siç e parashikon kodi zgjedhor, gjithaj buxheti që është buxheti i pashpenzuar për fushatën zgjedhore i kthehet te Komisioni Qendror të Zgjedhjeve. I kthehet Komisioni Qendror të Zgjedhjeve. Po në rastin e tani Partia e Zotit Ali Bejaj nuk i ka, pra PD-ja nuk i ka 61 kandidat. Ndërkohë që për administrimin e zgjedhjeve duhet paraqesi mira komisionerësh, një numër shumë i madh. Po janë diku ke 12000 komisioner. Në rast se ata nuk i kanë, po këta kush i merr në këtë rast ose si plotëson? Nuk i merr askush, sipas kodit zgjedhor mjafton të jetë quorumi, pra nuk është e thënë, nëse kujtohemi ka qenë rasti i 6 marsit i bashkisë Vor, ku Partia Demokratike nuk arriti të siguronte komisioner për atë bashki dhe plotësohet quorumi. Dhe nëse nuk ka as aq sa për të plotësuar quorumin, ato merren pra bën Komisioni Qendror i Zgjedhjeve hap një fushat për të mbledhur përfaqësues në KQV. Përfaqësues të tjerë, e qartë. Cilët filtrohen nga KQZ-ja dhe janë të depolitizuar që merren me administrimin zgjedhor për ditën e zgjedhjeve. Mjafton deri në numrin që të plotësohet quorumi i çdo komisioni qendror. I çdo komisioni qendror votimi. Okej. Okay. Zoti Bushati, 16 kandidat nga 61. A vlen më vula, a i vlen më vula dhe logoja Ali Bejaj? Varet se kujt. Në çkuptim varet se kujt. Po se ne na u bë vesh tani, nuk zhvillojmë dot gara pa opozita fallc.
ashtu i kishe zgjedhjet e kaluara, i duhet gjithmonë regjimit një opozitë fallse, të jep gjitha ato avantazhe një çete që s'nxjerr dot asnjë tretën e kandidat. Është brenda logjikës lojës si zhvillohen zgjedhjet në Shqipëri. Po pse e bëri gjithë këtë betejë të madhe pra, është çështja. Tani, po a duhet t'ia kthej Vulënberishës, si thoshte Agron Gjekmarkaj, për shkak të. Po jo, Vulënberishës nuk ja kthen dot, po ndoshta mundoj ti çoj komisionerët ke Edi Rama. Se një parti që nuk bën dot asnjë tretën e kandidatëve, s'besoj se bën dot 5200 komisioner. Dhe në qoftë se komisionerët nuk i bën dot kjo çeta e vogël e Alibejt, atëherë komisionerët i merr gjithë Edi Rama. Ndoshta nuk është një version i keq. Ekziston dhe ky skenar mendon? Unë nuk e di çka kanë këtë në mend, po domethënë, hipotezat mund të jenë me dhjetra. Problemi është i treguat shumë mirë ju sa kandidat për kryebashkiak janë. Por po të shkojmë më tej dhe të hysh në analizë të kryebashkiakëve, kupton që ka një mungesë koherence, për shembull pse zvën Elbasan dhe Ndurës dhe vën Tiranë? Tiran, po të bëj një pyetje. Pra, ka një mungesë koherence që thua, ore, çfarë monstruoziteti është ky që kanë pjell? Ose janë njerëz aq të paaftë sa të nxjerrin kandidat, ose pastaj kanë hyrë në lojra për të shitur zgjedhjet. Njëherë një kandidat, njëherë për të shërbyer një njeriu, një nuk e diun. Pra, fakti është derisa kompozimi nuk është bindës, nuk ka asnjë koherencë politike, të gjitha hipotezat mund të jenë të vlefshme. Okej, okay. Zoti Deda, pa mundësi për të gjetur kandidat apo lojë për të shërbyer pushtetit? Ti si e shef? Unë mendoj që Partia Demokratike Zyrtare ka disa kriza. Së pari është prevalon tashmë shumë ashpër një krizë e brendshme, ku zoti Bushati mori shumë bukur rastin e Elbasanit. Për shembull, përveç krizës që ka kriju, frakturës që ka kriju rithëmelimi, është dhe një frakturë tjetër, aktualisht jo shumë e mediatizuar, por që ka prodhuar një frakturë të jashtëzakonshme brenda subjektit të Partisë Zyrtare. Pra, sepse brenda vetes saj, pra brenda grupimit Alibejt. Brenda vetes grupimit të Alibejt, për vetëm në arsye sepse kur partia tashmë është futur në kaos, orekset për të marrë drejtimin e PD-s zyrtare, ndoshta në një fazë më vonshme edhe të rithemelimit, janë rritur, po ushqen njëra tjetrën, faktor caktuar po ushqen njëri tjetrin, për të penguar daljen e Partisë Demokratike Zyrtare me kandidat në qarqet ku mungojnë përfaqësuesit e saj. Me lejoni ju lutem të them se është absurde që logoja e Partisë Demokratike në disa qarqe të vendit nuk ka kandidat, sepse ne nuk duhet ta shohim si prob. Si ku qëndron problemi? Okej, absurde thonë ju, dhe dakord, ta shumë mund të jetë, por është një zgjedhje që e kanë bërë vetë ata. Problemi qëndron tek pamundësia për tu përfaqësuar në zgjedhje. Kjo për shkak frakturës që ka kriju Sali Berisha dhe për shkak frakturës që po krijohet aktualisht brenda Partisë Demokratike Zyrtare, për shkak të ngjalljes së oreksëve të 2-3 personazheve aty që po e pengojnë edhe këtë ndërmarrje të madhe realisht, të jashtëzakonshme, duke e lënë logon e Partisë Demokratike në zyrtar. Por me lejoni të them dhe këtë gjë të fundit, është shumë mirë, ne nuk duhet ta kërkojmë bashkimin mbi bazën e hipokrizisë. Të kërkojmë të bashkojnë, të qëndrojnë në një enë dy grupe deputetësh të cilët njëra palë i është futur me dhunë, me dashe dhe me leva palës tjetër. E ke fjallën për 8 janarin, jo, dhe pala tjetër, po, dhe jo, ajo dhunë, ajo ndau qartësisht edhe konceptet brenda Partisë Demokratike. Kemi dy vokacionet të ndryshme, dhe ti bashkosh në një enë, të kërkosh një bashkim artificial, kjo është por këtu nuk po flasim për bashkimin artificial. Është shumë mirë. Ajo do doj kohë. Ndarja është qartësi dhe sinqeritet. Për të pasur nesër një perspektivë politike. Ne nuk duhet ta shmangim këtë gjë. Sepse pas datës 15 ne do shohim se kush janë faktorët real që shkatruan Partinë Demokratike si forcën më të madhe opozitare. Si do ta shohim kush janë faktorët real?
Po, në qoftë, unë pak më parë pash qargun e Lezhës, të cilin e njoh shumë mirë, për shkak sepse andej vjedhë vetë, njoh personazhet aty. Për shembull, në 2-3 bashki, në 3 bashki të qargut të Lezhës, PD-ja në qoftë se do të ishte unifikuar, do të ishte forcë fituese. Aktualisht, me këtë ndarje që ka, Partia Demokratike është e humbse, e shpartaluar. Por kjo nuk është përgjësi vetëm Ali Bej. Nesër, me datë 15, do tjetë përgjësi edhe e Sali Berishës sekretar i rithëmelim. Nuk mund të shpëtoj Sali Berisha nga kjo përgjësi. Sepse përgjësia, përgjësia shumë e thellë, sepse janë në një opozitë të zgjatur e gjithë simpatizantët e Partisë Demokratike. E qartë. Endri, zoti Shabani, tani ju keni pak konflikt interesi, por gjithsesi unë pyetjen e kam dhe për ju. Pra, zoti Ali Bej ka marrë këtë vendim. Në 16 bashki do të kandidoj, në të tjerat jo, një justifikim është që për të mos rivalizuar kandidatët e zotit Berisha apo të dalë nga primaret. A e shef një diskordancë, pra e tha dhe zoti Bushati, pse në Elbasan edhe në Durrës vlen kjo gjë, edhe në Shkodër dhe në Tiranë jo, kanë nxjerr zotin Roland Bejko, për shumë. Jemi sinqert me ju, nuk e se kam ndjek farë. Se nuk t'intereson, apo? Nuk m'intereson, nuk përbën lajm për mua, nuk besoj që përbën lajm për pjesën më të madhe të qytetarëve, pra këto janë problemet brendshme të tyre, cilat as nuk kam interes, as nuk kam pozicionin për të komentuar. Ajo që unë dua të them është që, ose më saktë, ajo që më intereson mua është që si një qytetar i Tiranës, dhe si një qytetar i Shqipërisë, unë dua që të jetoj më mirë. Dhe qartëzi, unë nuk jetoj më mirë në Tiranë në këto 8 vite që Erion Velia ka qenë pa opozitë në Këshillin Bashkiak. Sidomos 4 vitet e fundit, na ka rrit çmimin e ujit, ka rrit taksat, ka falur tokën publike të teatrit dhe ka krijuar një skemë të transportit urban duke privatizuar linjat, duke dhënë monopol disa privatëve, të cilët jo më larg se sa dje prapë i hollin qytetarët në rrugë. Domethënë, qytet më të rrezikshëm për typin autobuz, unë nuk besoj se gjen në botë. Domethënë, hyp qytetari në autobuz edhe përfundon në lan, përfundon në i rrezikuar brenda apo jashtë autobuzit. Mua kjo më intereson dhe si drejtuesi një strukturie, po dhe si drejtuesi një liste për qytetare, për Këshillin Bashkiak të Tiranës, kjo është ajo për cilën doja të flisnim dhe në fakt ajo për cilën dua për cilën luftoj sot. Patjetër, dhe do flasim aty, por e kam një pyetje tjetër për ju. Pse nuk dolët me kandidatët tuaj? Pra, sot keni dorëzuar listën tuaj dhe nuk keni dalë me kandidat. Pse zgjodhët këtë skem, pra? Vetëm me Këshillat Bashkiake. Sepse unë nuk kam ndërmend të gënjej qytetarët e Tiranës. Pra, ne bëm disa sondazhe, kaluam raundin e parë të zgjedhjeve, ndryshe nga partitë e vjetra, ne na duhet mbledhim firma. Dhe mblodhëm Tiranë rreth 8900 firma, të cilat tregojnë një mbështetje të gjerë, mund të përkthehen në disa mandate në Këshillin Bashkiak. Sondazhet tregojnë që ne mund kemi deri në 10 ose më shumë këshilltar bashkiak në Këshillin Bashkiak Tiranës, por ne nuk e fitojmë këtë garë. Tani unë nuk dua t'i shtoj qytetarëve të Tiranës një humbje tjetër. Në këtë pikë kemi zgjedhur që të bëjmë ato betejë që i fitojmë. Këtë betejë e fitojmë, të shkem përpara. Plus ka dhe diçka tjetër për hir të vërtetës. Shqipëria është, Tirana dhe Shqipëria është këtu ku është sot, sepse fokusi është tek individi, tek edhe këtu. Për shembull, ne kemi një garë midis individëve për zgjedhjet kryetare bashkie dhe një garë për Këshillin Bashkiak qytetit, që është parlamenti i qytetit. Unë besoj që parlamenti i qytetit duhet të jetë organi më i rëndësishëm. Sepse aty vendoset buxheti, aty vendosen taksat, aty vendosen këto koncesionet që na prodhojnë urban autobus urban që bien lan, këtu merren ato vendimet. Dhe ky Këshill Bashkiak duhet të përfaqësojë qytetin. Në këtë pikë ne mund të japim një kontribut. Nëse ne arrim të çojmë atje 10-15 këshilltar bashkiak, do thotë që ne mund të imponohemi cilët do që të jetë kryetar bashkie, cilët do që të jetë në palën tjetër për këtë agjendë, për të zgjidhur problemet e transportit urban të Tiranës, pra për të anulluar ato koncesionet e privatëve, për të ofruar Tiranës një transport publik të unifikuar dhe dyta për të ulur taksat. Një nga cilë është taksa infrastrukturës arsimore që duhet të kishte mbaruar në 2022. Këto janë çështje që vendosen në Këshill Bashkiak, nuk i zgjidh kryetari i bashkisë. Për këtë arsye do shkojmë aty ku merren këto vendime. E qartë. Tani Shabani tha, unë nuk e kam ndjekur se jam nuk jam interesuar për çfarë ndodh te Partia Demokratike, por
ti Erlind si kandidat zyrtar që je, besoj e ke ndjekur edhe përveç zotit dhe të intereson më shumë se kërke përballë, pra këtë dua të them. Dhe përveç zotit Velije, që është kryetari aktual Belind Kolliçit, ke dhe Roland Bacon. Unë nuk e di, a janë zyrtarisht këta kandidat? Zyrtarisht, Roland Bacon është zyrtarisht. Jo, është dorëzuar dokumentacioni në KQZ? Si, e kemi dhe Lelio Braun që mund të na konfirmojë zoti. Nuk e ka dorëzuar. Jo, nuk e ka dorëzuar ende, por edhe zoti Sali Berisha nuk e ka dorëzuar ende dokumentacionin për. Duhet të kishim këtu Eksiolën në fakt për të pyetur më detaje. Listën për Këshillin Bashkiak nuk besoj të jetë dorëzuar, se nuk e kam dëgjuar. Po. Duhet të them që është një simptom i mungesës seriozitetit sistemit partiak në Shqipëri. Që i dorëzon në moment fundit. Po, kujtun ka 2 orë që për skaduar mandati edhe partitë kryesore, dytë pakën, PD-t. Akoma nuk kanë dorëzuar në KQZ kandidaturën. Domethënë, teorikisht, nëse larg qoftë ato që do dorëzojnë kandidaturën në shtyp makina, këtë parti dalin jashtë zgjedhjes. Domethënë, shikoni sa qesharake është situata dhe tregon mungesën e seriozitetit të këtyre partive. Sigurisht, PD-ja e Zotit Ali Bejaj besoi se don çik më shumë seriozitet, sepse ata edhe kandidatin si emër publik e kanë shpallur një ditë përpara. Domethënë, për t'u bërë një krahasim, Lëvizja Bashk i ka shpallur kandidaturën time për kryetar bashkie një muaj përpara ditës sotme. Pra unë prej një muaji publikisht jam shpallur kandidati Lëvizjes Bashk për kryetar bashkie të Tiranës. Kemi nisur procesin e mbledhjes firmave, s'na kanë lënë me gjykatë, me KQZ, kështu me radhë. Fituam gjyqin dhe dje kemi dorëzuar 5500 firma nga ato të mbledhura kështu me fotokopim dhe me firmë sipër, domethënë serioze, në komisionin qendror të zgjedhjeve. Pra një betejë themi se ka bërë asnjëri, ha? Në Shqipëri. Nga ana tjetër, për treguar seriozitetin e Lëvizjes Bashkut, nuk e dini se merri dot me mend se sa telefonata më kanë ardhur këto ditë nga njerëz anë këmbë Shqipërisë duke më thënë: "Më jep vulën e partisë, kandidoj unë për ty në këtë cep apo në atë cep Shqipërisë." Prapë vula. Përgjigja ka qenë: okay. "Harroje zonjë zotri i dashur, Lëvizja Bashk ka marrë një vendim politik këtu e muaj përpara që do kandidoj vetëm në Bashkinë e Tiranës dhe këtu të bjerë topi e të rrëzohen muret e gjithçka tjetër." Lëvizja Bashk do i qëndrojë këtij vendimi politik. Po e bëj për kontrast me zdi seriozitetin të një partije lëvizje të re dhe me potencial shumë të madh dhe këtyre, si thua, subjekteve që kanë mbetur nga e si thua, nga mirë, e shkuar. Tani për tek kësaj që është çështje procedurë. Është procedurë, është politike, domthonë. Mirë, dakord. Është simptom e një problemi politik e kanë fjalën për seriozitetin. Zyrtarizimin deri në fund, se të paktën ajo PD-ja zotit Berisha mirë apo zotit Berisha na vjet gjysmën e emrit partisë. Ne ka bërë bashk përfitore, ndërkohë që ne prej 3 muaj zyrtarisht jemi Lëvizja Bashk. Tani nuk e di, ndoshta mendoj se ai kanë bërë me qëllim apo jo, thua, okay. E kanë ditur drejtë ta haj se shtypi shkruan për ditë, domethënë, që kjo quhet Lëvizja Bashk dhe ata në kulmin e kreativitetit. E kanë pasur një emër koalicioni dikur në 2000, mbaj mend. Po, thënë dhe aktualitet, kreativiteti atyre ka arritur deri në pikën që ata na marrin gjysmën e emrit. Po se shtëpia Lirisë e mori Partia e Lirisë një pjesë të. Mos ja pre Kelës këtë punë Saliut se. Po të them edhe një herë, po të vënë dukje kontrasti midis seriozitetit politik dhe mungesën seriozitetit politik. Po ju them dhe njëherë, me sa di unë, deri në këto momente, as partia pa vulë, as vula pa parti, nuk kanë depozituar gjë në komisionin qendror të zgjedhjeve. Okay. Base unë e kam gabim, base i kanë dorëzuar para 20 minuta dhe unë nuk e di. Por ju lutem ta konfirmoni. Ja mund ta pyesim zotin Paloka kur ta kemi në një lidhje për pak, mund ta pyesim ai kanë dorëzuar apo jo. Seriozitetit dhe konsistencës politike. Kjo për sa i përket, si thua, fenomenit. Atëherë, Arlind, përderisa ju do ndalemi tek betejë juaj për Tiranën, se kemi dhe pjesën e dytë të emisionit, meqense zotin Paloka e paskam në Skype, më po shkoj tek ai. Dhe meqense ti drejtove një pyetje, po ja bëj unë zotit Paloka. Ai keni dorëzuar listat zotit Paloka në KQZ të kandidatëve dhe këshillat bashkiak apo në 12 natës, siç ka qenë traditë? Erland, nuk kam kohë për pyetje kotësi. Po nuk është pyetje kotës, është çështje, a i keni dorëzuar, tregon seriozitet për procesin e. Po si kemi dorëzuar listat, kjo gjë ka çështja. Keni asë nuk do regjistrohemi ne. Ishte një pyetje sa për kandidatët. Kandidatët e primareve po, po për këshillat bashkiake. Po në studio. Dakord, zoti Paloka, 3 ditë mbledhje ka bërë zoti Ali Bejaj deri tani. Nga 61 kandidat për 61 bashki, deri tani përfliten 16. Një koment për këtë vendimarrje të tyre dhe a e vlersoni faktin, pra të paktën që në disa bashki kryesore nuk po ju rivalizojnë me kandidat, siç kanë thënë, për të mos ju prishur punë? Në fakt unë do ta shihja ndryshe këtë,
në dy aspekte, madje, nuk ka pasur 3 orë apo 3 ditë, po ka pasur të paktën 3 muaj Ali Bejaj për të gjetur kandidatët dhe nuk gjeti dot kandidat. Ky është një nga faktorët. Pjesa tjetër, nëse po na bën apo jo favor, nuk mendoj se po na bën favor, përkundrazi. Pse e them këtë? Sepse thash unë e shoh pak ndryshe këtë aspekt. Unë nuk besoj se ato pak kohra që votojnë ose i shkojnë pas Ali Bejajt, edhe mbas gjithë kësaj odiseje të, që është bërë e ditur për gjithë, pra pozicioni Ali Bejajt, tashmë nuk besoj se ka njëri që dyshon se ku është pozicionuar ky personazh, dhe ata që vazhdojnë i shkojnë, edhe mbas kësaj dite, mbas Ali Bejajt, nuk besoj se do të votojnë kandidatët e Partisë Demokratike dhe Kësaj Liberishës. Kështu që kjo pjesa e mos kandidimit duhet parë nëse na del apo jo në favor, sepse mund të ndodhi që këta që përmenda, pra që i shkojnë akoma pas Ali Bejajt, shkojnë e të votojnë dhe Partinë Socialiste, dhe se dërë në pikë ka arritur puna. Kështu që ajo që e them me garancia se nuk kam bërë asgjë për t'i bërë favor Partisë Demokratike. Gjithë loja që kam bërë, ose ka hile brënda, ose ka pa mundësin për të gjetur kandidat. Ama pun ju prish, gjithsesi? Jo, pun në prish që në momentin kur Rama të dhuron vullën dhe simbolet e Partisë Demokratike, sigurisht që nuk e bën për të na rregulluar punë, që kur i detyron të kandidojnë dhe ju thotë do kandidoni si Çeço, nuk e bën për të na favorizuar ne, do të gjitha ato vetë kuptohen, nuk ka pse të diskutojmë këtu, që Ali Bejaj gjithçka po e bën për të prish punë Partisë Demokratike, thash, nuk duhet të ketë më dyshim njerëj, sepse nuk është asnjë moment, asnjë detaj. Është gjithë kjo periudhë që e tregon qartazi që jemi në këtë mision e qartë, të vetëm të Ali Bejajt që thot, mbas kaq kohësh, thot, misioni im është qoj të realizoj qëllimet e Partisë Demokratike. Duhet ju kujtoj një detaj që e kam thënë fakt edhe herë tjetër, që lidhet me Ali Bejajt. E kam thënë këto ditë. Ky zotia që bën gjithë të luftë sot për të marrë vullën, simbolet e Partisë Demokratike, që thot do të çojë në fund unë misionin e Partisë Demokratike. Në gjari dërë aty sa thot edhe që sa Liberisha po mu zurpon Partinë Demokratike, në mbledhjen e fundit që ne kemi bërë, si grup parlamentar dhe kryesi, mbledhjen e fundit të drejtuar nga Lulzim Basha, kur unë debatova me Lulzim Bashën për largimin e Sali Berishës dhe i thash, kështu po shkatron Partinë Demokratike, ky zotëria, Engeleta Ali Bej, pra, që ishte nën kryetari Partisë Demokratike, dhe folim pas meje, me një herë, tha me qetësinë më të madhe, po në qofë se tha, ka ardhur momenti, Partia Demokratike ka mbaruar misionin, dhe ka ardhur momenti që të shkrihet, nuk ka asgjë të keqe, dhe të shkrihet. Nesër do lind dielli prap, tha, tekstualisht me këto fjalë. Dhe ky tashi, që nuk e kishte problem, që shkrije i Partia Demokratike, që misionin e pas ka kryer, misionin e ka kryer Partia Demokratike, ajo partia 80 vjeçare mund vazhdoj të misionin e saj. Ky njeri tashi bën gjithë luft për të marrë simbolet e asaj partisë që mendon që duhet shkrije, dhe të qënë fund atë mision që a i mendon të se e kishtë mbaruar kjo parti. E kuptova. Se e thashtë? Po. Jo thjesht për të reguar hipokrizin e këtyre, po për të reguar që këta i kanë marë peng, realisht i kanë marë peng, dhe këta nuk i len as të ikin. Dhe ju thonë, do bëni si Çeço atë që ju kërkojmë ne. E qartë, zoti Paloka, po pa, kandidimin të pak të një gjë e kemi të qartë. Roland Beko do të kandidoj për Bashkinë e Tiranës. Si e pat kandidimin e ti dhe sa e dëmton kandidatin tuaj Belind Këlliçi? Jo, unë nuk do mere me emra për shumë arsye, se disa për tyre i kam pasur dhe miqë dikur, po jo thjesht për këtë, nuk ka rëndësi fare. E tha Berisha qartë sot, për ne gjithë kandidatët e tyre janë kandidatë e Ramës. Absolutisht. Pra dhe zotin Beko ju i shuan i kandidatë e Ramës? Që një piesë, disa për tyre pranojnë të vetë poshtrohen dhe të pikë, të rgonë atë që pëthoja pak më parë. Sepse, ose janë mazokistë, dhe ju përqenë të poshtrohen, ti
ti poshtrojnë, ti nuk e di. Pra, o janë mazokist, ose kanë një arsye tjetër, që hynë në një lojë të tillë ku e din shumë mirë që në fund do poshtrohen. Nuk kam ndonjë koment për gjithë okay, kandidatë. Okej, po një koment bash, për... Janë kandidatë të Ramës dhe uroj që edhe votat i marrin nga ajo pjesë nga socialistët e mërzitur me Ramën. E qartë, po një koment të fundit, zoti Paloka, për ata deputet të grupit parlamentar që i kanë dalë kundra le temi zoti Dali Bej, si që është Rida Tabaku, Gazmend Bardhi, Gjek Markaj, e të tjerë. Një koment për qëndrimin e tyre. Çfarë mendoni se bëjmë më shumë? Po të jam dhe një informacion, jo thjesht një koment. Unë nuk është një gjë e madhe, po unë e kam takuar dhe zotin Bardhi, edhe në basë mbylljes le të themi negociatave zyrtare, kemi biseduar pra privatisht dhe pa patur le të themi në një tagër zyrtar. Pa kamera, e kuptoj, po. Kemi diskutuar dhe këtë variant. Pretendimi i ti dhe i tyre ishte që nëse ne marim vullën, sepse bisedat janë bërë për para se të mbyllej gjyqi, 3 mars, nëse ne marim vullën, nuk mund të lejmë partin demokratike pa marë pjesë në zgjedhje. Pra të bashkohemi Sali Berishës dhe të lejmë simbolet si tu është pa marë pjesë në zgjedhje. Dhe ajo që unë kam propozuar në rastin ekstrem, thash gjithmonë në bisedë informale, i thash po mirë në qofë se keni hall të përvajsoni simbolet, mund të hyni me këshilltar. Dhe zgjidhet edhe çështja e simboleve të Partisë Demokratike që marrin pjesë në zgjedhje dhe nuk dëmtohen kandidatët e Partisë Demokratike të primare. Në fakt, edhe këtu kemi të bëjmë me hilet e tyre, dhe jo të Gazbardit, po të Alibashës. Kush është hilet? Se ju e mbani mend që ato negociatat në thonjza që ne bëm, u prishën sepse ata nuk pranonin primaret. Po. Me njerë, basi morën vullën, basi ju dhan vullën, i patë që dollet me deklarata dhe thonin le të vinë kandidatët e primaret të kënedër. Basi duhet parë si një tentativë për bashkim kjo. Jo si një hile. Tentativa për bashkim bëjë për para. Kur ne ram dhe akord, edhe si ta zgjidhim daljen me kandidat për bashkët, pa prishur mardhënjet dhe asë pozicionimin e të dy palve. Fakti që kundërshtuan primaret, pra ato nxorën si argumentam, ne nuk mund pranojmë primaret, sepse po të pranojmë primaret, duket sikur ne ulim kokën për para Sali Berishës. Dhe me njerë në basi marim vullën, basi ju dhurohet vulla, thonë le të vinë kandidatë të primarë e këne. Pra, thash, është edhe në bashkim të kërë që thash pak më parë. Shpjegimin, tu vetëm parime nuk ka, vetëm seriozitet dhe dignitet nuk ka nga ajo palë, asë nuk mund pritet këtë. Ka thjesht hile si i orientohen si pas situatës dhe si pas interesit të ati që... i manovron, që është e Gjeranë. Një pyetje të fundit, zoti Paloka. Sigurisht ajo e fundit, se filloj kontarja prapë. Po, në këto kushte, ku jeni, a ka më shanse këtu për bashkim, apo është rrugë e mbyllur pra, se cila palë në drejtimin e vetë? Fakti që, se ishte edhe pjesë e pyetjes tuaj, fakti që pjesa më e madhe deputetve i kanë kërkuar Ali Bejt të mos kandidoj, dhe unë shpresoj dhe besoj që një pjesë e tyre ka pasur sinqerisht për të mos dëmtuar kandidatët e Partisë Demokratike. Fakti pra që e kërkuan që Ali Bej nuk i llogariti, nuk i pyeti për të mos thënë një fjalë tjetër, po vazhdoi me misionin e tij. Duhet i bëj këta deputet shpresoj të reflektojnë, mos presin mbase as 15 maj. Siç e paralajmëronte Gjek Markaj sot, Gjek Markaj thonte unë mendoj me sinqeritet, pse do shkoni të diskreditoheni, kur nuk keni as kandidat, pse duhet jep një vullën Sali Berishës me 15 maj. Jepja një qitani, e qartë ishte konteksti. Gjithë problemin e Partisë Demokratike. Pra, e vetë një shpresë që ka mund është që këta deputet të reflektojnë faktën basaj dhe kthehen për pjesën tjetër, okay. I kemi dhënë për gjigjet me kohë. E qartë, zoti Paloka, të falenderoj. Falenderit për jush. Falenderit. Zoti Bushati, a shef vend për reflektim duke marrë shkas nga kjo që tha zoti Paloka? Shpresoj të reflektojnë edhe të japin vullën për para. Se ti si bëhet nga ana juridike, po nuk ma merë mëndja, zbesoj se ka më tani mundësi.
e vetme që unë zbije dhe akord me Palokën, dhe me një frym me cilën është diskutuar, është si duket si kur brënda kësaj qetës Ali Beaj ka dhe një mendim ndryshe. A? Duket pra, si kur apo është i sinqert? Po jo më shkota është një teatr, do më dhe, shërën si ka gjovat sa deputet që thoshin që ne tani mos përçajmë PD-n, por të mbështesim kandidatët e foltore sa rrithe me limit atë që a quen. Do më dhe, këta u kujtuan të mbështesin këta, pasi i kanë marrë vullën, i kanë marrë financat, i kanë marrë kohën televizive, i kanë zjerë vetëm me të mbathura në fushën e lojës dhe tani i thonë edhe do i mbështesim. Mua këmë duket një teatr pasi nuk u turpruan publikisht se zgjetën do të kandidat. Sepse, ore, me ndohet, do me thënë, e disa vështirë është qëkosh e të kandidosh për Ali Beajn dhe të thuash jam për dëja. Êshtë si të më thuash mua, shko kandidos e ti e Eskimez. Duhet mos kesh pik ftyre që shkosh e dalesh mjetë një voda mua se jam Eskimez. Keq ose mirë, njerëzit ata që votojnë PD-n, që unë se kam votuar kur, ata e dinë që PD-ja është këte nga Saliu. Tani ti thuash që jo pëse ka dhe një PD që është Ali Beaj, dhe unë jam kandidati i kësaj PD-s që gjithë Shqipëria di që së është PD, po këta na shiten si PD se i ka dhe në Edi Rama Vullën. Pra, nga që nuk bën dot kjo partia, që gjykatat, që ambasada amerikane, që KQZ-ja, që kolegji zgjedhor, që kasi, thot, kjo është, o shqiptar nga besoni që PD-ja është kjo e Ali Beaj, pasi nuk nëzorën do të kandidat, bëjnë këtë debatin falso që të hymë, apo, kjo është një nga të gjëra, kjo është një nga të gjëra, paktën, unë s'kam qenë njerë politikan që kam kërkuar vota, po, aqë sa e kam ndjekur politikën. Kjo është nga të gjëra që njerëzit i ndanë në parime. Pra ti kur thua, unë, për shumë, dëgjova Gazmend Bardhin që tha, unë nuk jam tha që ti vëm kandidat, po unë i bindem partisë, kësaj partisë për dësë, dhe unë për këtë kandidatin që zdoja tishe, do bëj fushat që të fitoj. E këto? Në më dhe kësh një teatr për të mbuluar do të paftësin e këtyre për të mbledhur njerëz. Paftësin e për të mbledhur njerëz. Oke, Reldar. Për gjithë kandidat, jo për të mbledhur njerëz. Teatr, po, për gjithër kandidat. Mendoj që... Teatr, thotë Zotin Pushati. Mendoj që Zotin Paloka nuk u tërgui sinqerë ose e kufizoi raportimin e ti në një element. Për gjithë zvërtetës, Partia Demokratike Zyrtare mori ose konsumoi të gjitha hapat për të quar partinë demokratike drejt bashkimit. Por, edhe në rast tëse, të e thëmë bindje, në qoftë tëse, Ali Beaj dhe të gjitha të deputet që nuk e pranojnë, ose në fillim nuk e pranuan se një pjesë janë deledash, nuk kanë një mendim të qartë politikë, sepse ato harrojnë që politika është akt, për qëfar bëhet në në tavolinë, në rrogozë, nuk është pjesë e politikës, është pjesë e pazareve. Por politika në thelbë është akt publik, mbi gjitha. Unë mendoj që edhe në qofë sa ta do këta kishin pranuar këtë skenar, pra do të kërkonin vetëm të konkuronin për këshilla bashkjak, për sëri Sali Berisha nuk do ta kishte pranuar. Për të vetëm në arsye, sepse në datën 15, Sali Berisha ka nevoj për një skenar për të nxjerr një humbës. Sali Berisha ka nevojë për një skenar sepse bashkimi në tillë formë dhe ose asimilimi i këtij lloj grupi i Partisë Demokratike Zyrtare nuk ja heq atë çfarë ndodhi realisht ndarja e madhe e Partisë Demokratike. Pra, ti po thuaj që Sali Berisha do ta përdori PD-n tjetër si alibi gjithmonë pa diskutim, si alibi të humbjes. Dhe do të apërdori shumë fort. Dhe Sali Beaj, kjo Ali Beaj intereson më shumë në datën 15 se sa tani. Në qoftë se Sali Beaj ishte atjeni të sigurt për... A mund t'ja hishte kjo PD Ali Beajn Sali Berishës? Duke mos marë pjesë, duke kandiduar vetëm për këshilla bashkjak? Po, jo, sepse Sali Berishës i duhet, nuk i intereson aktualisht bashkim. Sepse Sali Beaj ishte në qoftë se këta do bashkohen, logoja
dhe gjithë drejtimi i Partisë Demokratike do ishte në një krah tjetër dhe me datë 15 Sali Berisha ka nevojë për një armik. Sepse nëse ata do të ishin pjesë e gjirit Sali Berishës, ajo çfarë e prodhoi këtë ndarje të madhe brenda Partisë Demokratike nuk ja heq dot. Pra, damkën Sali Berishës nuk ja heq dot kjo mënyrë, kjo formulë. Sali Berisha ka nevojë për t'i lënë ata në skaj aty ku janë, aq vegjël sa janë, me mangësi tepër theksuara të leadershipit politik, sepse ne pam që ky model i politikanit që kanë kriju, kryesisht se duhet t'ja u themi pak ca gjëra shqiptarëve, mos t'ja harrojmë, kanë kriju një sistem politik bashk, zoti Sali Berisha me Edi Ramën, që kriju një list, grup politikanësh në Shqipëri që janë komplet ushtarë të bindër, që s'kan asnjë lloj talenti politik, nuk kanë asnjë lloj kuraje politike. Ka kriju sistemi, okay, po. Po sepse ky sistem ka prodhuar këta njerëz që nuk mund ndërtojnë dot një leadership. Ku ka mundësi ose ku mund shihet që Partia Demokratike Zyrtare përfaqësohet me 16 kandidat. Kjo tregon pikë parë që keni një luftë të brendshme, brenda këtij grupimi keni një luftë të brendshme të ashpër që pengojnë njëri tjetrin, pengojnë leadershipin e Enkelit Alibejit për të përfaqësuar. Mund të ketë edhe njerëz që nuk marrin përsipër, sepse duke pasur, po nuk ka shanse sepse ka parti shumë të vogla. Shumë të vogla dhe ti je i sigurt dhe nëse këta do ta kërkonin hapin e partisë, hapin e partisë do t'i zgjidhin ca figura në përrethe, siç tha dhe zoti Qorri tha më kanë marrën telefon dhe kërkojnë të përfaqësohen si partia më e madhe opozitare nuk pas ka mundësi të përfaqësohej. Kjo tregon që ka plas një krizë brendshme për të marrë leadershipin e Partisë Demokratike, është akoma dhe më e thellë kriza. E qartë. Në Sali Berisha duhet i kishte dhënë zgjidhje kësaj situate. Vetëm Sali Berisha t'i jep zgjidhjen. Të gjithë bashkë. Po të gjithë bashkë, okay. Po, duhet të kërkohi me standarde, jo këshu ta kërkosh bashkimin si asimilim. E qartë. Tani, do doja që regjia e dua një koment edhe për deklaratë të sot me të zotit Lulzim Basha në daljet e parlamentit, regjia mund të ndihmoj për ta transmetuar, i cili ka thënë se do të marri pjesë në fushat nga veriu në jug për Partinë Demokratike. Gjojmë pak. Përgjegjës është ajo që ka përçarë për dënë. Ju këtë në një rëvejajnë? S'kam asë një komend tjetër për sot. Bërë një fushatët e Basha për të mjënje? S'kam asë një komend tjetër për sot. Bërë një fushatët e Basha për të mjënje? Është bërë dhe publike dhe raporti auditit përsa e përket 500 milionë që të akuzohen se Partia Demokratike ka marrë para ruse. Zoti Berisha tha që këto para nuk kanë hyrë dhe as nuk kanë dalë nga Partia Demokratike. Kujt është burimi? Do të keni marrë këto para? Të pyesi listën e të ftuar për manifestat familjare. Zoti Basha do bëni fushatë 14 maj? A do jeni aty në të gjithë zonën? Sigurisht që po. Në çdo zonë. Me të gjithë Shqipërinë. Faleminderit. Faleminderit ju. Zoti Bushati, në të gjithë Shqipërinë do marri pjesë në fushat zoti Basha. Si e shef këtë lëvizje? Normale, derisa do vazhdoj të jetë lojë, derisa do vazhdoj të mbajë. Mirë, dakord, pa, ka më besueshmëri për të dalë në terren, pra për të dalë përballë demokratëve. Po vun kriter besueshmërin asnjë nga këto partitë vjetra s'do të dalin zgjedhje. S'do dalin zgjedhje. Po, se po me që jemi për një koment për zotin Basha, pra. Me që jemi për një koment për zotin Basha, them. Sot zoti Basha a do të ndihmoj kandidatët e gjë shumë të vërtet me të cilën merren shumë pak njerëz. E di, po do na duhet një emision më vete. Cilën pjesë ke fjalë? Atë pjesën ku të zbardhet lista e të ftuarve ndasën Sali Berishës. Po. Dhe aty në festa, po, ishte e qartë. Dhe aty do kuptohet se nga kanë ardhur financimet ruse. Praktikisht pra tha vetë. Pra në teksti është që Partinë Demokratike në kod Bashës pas kanë dhënë oligarkët që ndihmojnë Edi Ramën dhe të njëjtët oligark pas kanë qenë dhe ndasmën e Sali Berishës. Po këtë nuk flet. Jo, jo, kjo ishte e qartë. Problemi është që do na duhej një mbase një Basha në zgjedhje, as do dali Basha në zgjedhje, është një si a do shkoj Gramoz Ruçi të bëj fushat në një vend për Partinë Socialiste. Pra ja t'ja marr deri Eldarit një koment për këtë, se pastaj në pjesë dytë mbetemi tek Tirana. Në një farë mënyrë me këtë deklaratë, meqense e përmendi zoti Bushati. Me këtë deklaratë zoti Basha praktikisht ka përgjigjëstruar veten e vet kur tha që parat vinin nga disa emigrantë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Që kishin dhënë për Partinë Demokratike. Zoti Lulzim Basha, pavarësisht formulës që doli të përfundoj si humbës në politikë, shoqërisë shqiptare i dha dy gjëra të mëdha. I dha trekanshin e Bermudës, të cilët ja dha ai apo i gjeti aty? I gjeti aty, ja dha si koncept. Trekanshi i Bermudës nuk ishte diçka që mund të kalojë kaq thjesht. Ne kemi 32 vite. Ne dakord, kemi peng e këtij lloji trekanshi, pavarësisht idesë që jo
ta kaloj me jo, jo gjej makinacionet të ndryshme, jo status kos mediatike e cila është ndo njëherë ka luaj ping-pong me këtë loj të rekonshi, thelbi është që këta gjithë kjo krizë që ka prodhuar sot Shqipëria dhe ne që vuajmë sot në të gjitha dimensionet, qoftë në pushtet qëndror, qoftë pushtet lokal, është prodhimi këti loj të rekonshi. Dhe vetë Zoti Basho është prodhimi këti loj të rekonshi. Edhe ata oligark që i përmendi ai, për dalta aty, janë prodhimi i këtyre, i kësaj klase politike, sepse duhet ta keni parasysh një gjë, kur kriju në partit politike në Shqipëri, nuk ekziston të asë një shtres shëqërore. Ishin këto parti politike që i krijuan ata. Pra nuk ekziston të nëmbusi publik, nuk ekziston të biznesmeni, kishim një administrat krecisht të friksuar, biznes jo, asi gjë dhe nga kush u krijuan. Ne u kriju partia politike, u kriju bosi partisë politike dhe këto tjerat janë derivate të kësaj gjë. Pra ndaj kjo oligarki i ndje këta figura për 32 vjetër, sepse një farë mënyre janë prodhim i këtyre persona. Dhe Zoti Lulëzi Basha s'tha asgjë tjetër vetë se tha një element të vërtet, real, kush, por që e kanë ndjekur, që e kanë ndjekur, do ta kishte thënë shumë më herët, do ta kishte thënë shumë më herët, çdo gjë e Lulëzi Bashës pavarësisht vërtetësisë që ka, është krejtësisht e vonuar sot. Gushtet që flas. E kanë ndjekur këta oligarkë, kanë ndjekur dha të vet pra. Po pa diskutim, sepse ne kë Lulëzi Basha ka përfunduar në këtë krizë sepse nuk arriti dot të dalë nga ky tërkënd. E qartë, do t'a keni më të vështirë fushatën me Zotin Basha që do t'alin të rrenë, do të shkërë reklama. Një koment shkurt. Nuk të ndryshon dhe asgjë për fushatën tonë, nësë do këshim për balë vetëm Erion Vilijen, apo 35 kandidatë të tjerë. Asgjë nuk të ndryshon dhe. Ne kemi kursin tonë, kemi ide tona dhe dim që jemi të pangjashëm me dhe tjerët. Në këtë sens, nëse do jetë dhe Zotit Basha apo jo, apo kandidatë e Zotit Basha, është një kudion informacion vetëm për arkivat dhe për asgjë tjetër. Ok, si do zhvillohet betejë për Tiranën dhe çfarë premtojnë forcat e reja në pjesë të dytë? Shkojmë në reklamë. Thank you.
po flasim mbi zgjedhjet lokale të 14 majt, si do përballen forcat politike, ndërkaq disa parti të reja opozitare po sfidojnë veten për të bindur qytetarët, se përveç aktorëve klasik të arenës politike, pra gjenden dhe ata si alternativë që kërkojnë çeljen e një cikli të ri. Po përpara se të kaloj, dhe këtu kam kënaqësinë të kem edhe zotin Arlind Qori, që kandidon për Bashkinë e Tiranës, edhe Endri Shabanin me nismë thurje. Ledjo, mund të na sqarosh pak për të quajtur kandidat zyrtar Arlindi, po dhe nismë thurje që do kandidoj me këshillat bashkiak. Çfarë u duhet pra? Se ende nuk në çfarë zgjemi se ende në fakt, nuk Arlindi quen kandidat. Ka kaluar dhe kalvarin më të vështirë për të zyrtarizuar. Po quhet zyrtar. Si parti si fillim, si kandidat Arlindi kishte dy mënyra që ishte zgjedhur për shkak të vonesës me partinë, si me komitetin nismëtar dhe si parti politike. Tashmë si parti politike, ai së bashku me dokumentacionin tjetër ka depozituar dhe të paktën 3000, deri në 3000 në shkrime, duke qenë se po kandidon për kryetar bashkie. Kështu që pasi verifikon gjithë dokumentacionin ku futet formularëve deklarimit për dekriminalizimin, do të bëjë edhe një përzgjedhje rastësore të nënshkrimeve që mbështesin këtë subjekt zgjedhor, pra këtë parti politike. Dhe bëhet një përzgjedhje rastësore, shihet nga kjo përzgjedhje rastësore nënshkruesit a janë votues të kësaj zone zgjedhore, pra të Bashkisë Tiranë apo jo. Dhe vërtet në momentin që përputhen të gjithë dokumentacionit dhe nuk ka asnjë kriter ndalues, komisioneri shtetëror i zgjedhjeve del me vendim për ta zyrtarizuar kandidaturën e zotit Qori. E njëjta gjë do edhe për këshillat në rastin e nismës ture, pra janë partitë politike që nuk kanë mandatën në kuvend apo mandatën në këshillat bashkiak përkatës. Dhe në këto kushte këto duhet të mbështesin me firma. Nëse do kishte një koalicion do duheshin një numër më i madh firmash, po jo më shumë se 7000. Ndërkohë për partitë të tjera bëhet vetëm verifikimi i mandateve. Me sa di unë ka Partia Demokratike, koalicioni Bashfitojmë janë me mandate dhe nuk kanë nevojë për mbledhje në shkrime. Në shkrime, në mbledhje firmash. Edhe pse më duket e kanë bërë atë proces, e nisën procesin për mbledhjen e firmave, po më pas si duket nuk e kanë përdorur. Zoti Shabani, në kushtet kur ju në Tiranë nuk do kandidoni, a do ta mbështesni? Do kandidojmë, mos s'do kandidojmë. Pra, s'do kandidojmë për kryetar bashkie. Për kryetar bashkie, pra. Aty e keni gjithmonë me nu. Pra, parlamenti qytetës ka asoj. Por ti nuk e di pyetjen time se si do e bëja unë. Pyetja ime ishte a do mbështesni Arlind Qorrin si kandidat paktën. Ku do i çoni votat pra? Për një kandidat bashkie, me që vetë nuk po kandidoni. Atëherë, thelbi është që t'japim rëndësi këshillit. Mos sa trajtojmë sikur tani ka një zgjedhje për kryetar bashkie, janë edhe këta aty për këshillin. Unë e refuzoj këtë. Do un kam jetuar për shumë vite në Oxford, kam jetuar në Paris. Mbledhjet e këshillit bashkiak janë mbledhjet më të rëndësishme në qytet. Tani ju jeni gazetare, jeni përfshirë politikisht, unë ju sfidoj të më thoni 5 emra anëtarësh këshillit bashkiak. Dhe nuk do të gjeni. Jo, mund të gjejmë, duhet mendohem disi. Duhet mendohesh gjatë. Po jemi te 5 emrat. Kur është vendosur? Kur është vendosur? Nisa kopa, nisa, sepse aty është gjithë vëmendja spektakli. Më kupton këta janë si prestigjator që zgjidhin problemet, ndërkohë harrohet aty ku merren vendimet. Tani, kur është vendosur buxheti i qytetit Tiranës për 2023? Se ke parti, se s'është bër, s'është transmetuar. Po pra, prandaj doni të. Nga rasti që as nuk mlidhen, pra thelbi është unë refuzoj ta shoh këshillin bashkiak si një gjë. Pra kemi këto zgjedhjet, kemi edhe këta të këshillit bashkiak. E refuzoj këtë si koncept. Dhe në fakt, një nga arsyet kryesore pse kemi vendosur që të garojmë për këshillat bashkiake, të garojmë vetë, pra unë, Pano, e Griselda, jemi njerëz se cilë kemi një profil politik, kemi një kontribut politik në këtë vend, dhe duam të shkojmë këshillat bashkiake për të ngritur profili dhe këshillit bashkiake. Po pra, dhe plotësisht dakord për se e përket këshillit bashkiake, po nuk kushtet kur nuk keni një kandidat, them, pse të mos... A do e mbështesni zotin Qori, ose kë mbështesni, mos po pra, s'po dua tani që të sugjeroj unë se kë do mbështesni, ishte thjesht një pyetje që ne duhet se s'bën mbështesim dikë. Nuk do mbështesni njëri? Personalisht jam më afër me Arlindin se që jam me këta që jetojnë nëpër vila, jetojnë nëpër rezorte. Jam më i ngjashëm me, do të them, me Arlindin sesa me këta të tjerë, absolutisht. Por thelbi është që unë refuzoj këtë logjikën ku ne tani kemi ca zgjedhje të rëndësishme, janë tek të tjerë dhe kështu që tani na duhet domosdoshmërisht të zgjidhim dhe një kryetar për Këshillin Bashkiak, për kryetar bashkie. Se të ishte kështu, do kishim dalë dhe ne me një kandidat edhe po merrim pjesë ngarë. Unë mendoj që kështu i shërbejmë qytetit.
Që që refuzoj këtë trajtimin e këshilit bashkiak si aneks. Jo, jo, si aneks nuk po e trajtoj si aneks. E bët. Jo, absolutisht, por me qënë se vetë nuk keni dalë me një kandidat, me ndova të dhja qëndrimin tuaj se këndo mbështesni në këto zgjedhje, kjo ishte ide. Ti po i konsideron si 2PD-t këta? Jo, jo, si 2PD-t, jo, nuk i konsideron si 2PD-t, po Zotin Qori e tha që jemi të pangjashëm, ose jam i pangjashëm me kandidatët e tjerë. Ndërkohë që me Endre Shabanin apo me Nismën Thurje në gjykimin tim, po në base e kam dhe gabim, më duken disi të ngjashëm, pra janë opozit me qeverin, armiqt politik i kanë pothuajse të njëjtët. Pra, pyetja ime është pse nuk u bët bashkë të gjithë, pra, në base po të ishit bashkuar, do kishit bërë dhe ju fuqin, si 2PD-t, këtu mund i krasë me 2PD-t. Por, nuk besoj që kjo është pyetja më e rëndësishme, do vëtëm. Por, mendimi tim, gara për këshillin bashkiak dhe gara për kryetar bashkie janë të të njëjtës vlerë. Janë dyja shumë të rëndësishme, kompetenca janë ndara, edhe që Tirana ndryshoj, duhet që ndryshoj edhe kryetari bashkisë, edhe shumica në këshillin bashkiak. Kështu që në këndvështrim e lëvizjes bashkë, nuk do kishte kuptim që ne të kandidonim në njërën pa kandiduar në tjetërën. Nga në tjetër, betejat e forta kërkojnë gucime dhe karakter të fortë. Edhe ne jemi mësuar një historinë tonë që të bëjmë beteja nga më të pamundurat. Edhe i pastaj gjërat që janë konzervuar në fillim të pamundurat, dal nga dal të jenë mundësuar. Po ashtu duhet të them se vendimin tonë ka përforcuar një mbështetje jashtëzakonshme qytetarëve të Tiranës që kemi hasur gjatë 3 javëve që ne kemi mbledh firma. Edhe i mbledhim firma duke u shpjeguar qytetarëve që s'po na lëm të kandidojmë si parti, kështu që këto firma mund të shkojnë edhe për mua si kandidat i pavarur. E në këtë sens ne duam ta sfidojmë sistemin e kalbur dhe të korruptuar partiak në të gjitha dimensionet e veta. Ju po e sfidoni. Dhe të mos besojmë se njerëzit janë patate në thesin e partive. Partit nuk janë pronar të votuesve tyre. Votuesit janë njerëz të lirë, të ndërgjegjshëm, e në këtë sens çdo njeri do mendohet mirë para se të votojë. Dhe nuk do e marrin kurrë të mirëqen që ata që kanë votuar PS-n apo PD-n. Po. Gjithë këto vite do vazhdojnë për inerci ose si, ku diun, qeni Pavlovit që sa herë jepet sinjali ka të refleksin e vetë, në këtë kuptim ne do luftojmë për votat e të gjithë qytetarëve. Mirë, pra ju thoni do edhe në Këshillin Bashkiak, edhe për kryetar bashkie. Pastaj do ta vendosin qytetarët. Sigurisht. Po ju thoni do sfidojmë sistemin. Tani ju hyni në zgjedhje për të fituar apo për të matur forcën? Për të gjitha. Edhe për të fituar, ne mendoni që ne jemi parti re. Në këtë kuptim ne nuk kemi një pikë referimi në çkuarën. Po nuk është se kemi marrë pjesë në një palë zgjedhje dhe kemi marrë një rezultat dhe kemi thënë tani bëjmë projeksionet tonë bazë të atij rezultati. Madje unë nuk kam parë asnjë sondazh deri më sot për lëvizjen bashkë apo për mua personalisht. Ja, ama të bëhet jo, kemi pritur në fakt me sa jam unë në dieni edhe barometri ka pritur që të zyrtarizohen kandidaturat. Ne nuk kemi qenë pjesë. Që më pas ti përfshin në nuk kemi qenë pjesë pyetjes në do të përfshijeni më pas me sa më rezulton mua. Në të dytin do jemi dhe do shohim aty. Nga tjetër, Shqipëria është dhe Tirana është një shembull keq qeverisje. Njerëzit që ardhën majtundës, njerëzit kërkojnë një ndryshim i cili është rrënjësor. Është në mënyrën e qeverisjes, është në përmbajtjen e qeverisjes, është në personelin e qeverisjes. E në këtë kuptim, unë besoj që ne i kemi potencialet të pa, si thua, të pa matshme. Okay. Sigurisht, unë nuk dua të bëj delirantin edhe të them që meqense zëri im dua të shkoj te 95% e shoqërisë, 95% e shoqërisë do të votojë mua apo do të votojë Lëvizjen Bashkë. Mirë, po ju them që ne do luftojmë për votën e çdo qytetari që nuk bën pjesë në zulmën e hajdutëve, të korruptuarve, të inkriminuarve, të oligarkëve dhe të njerëzve të privilegjuar të kësaj shoqërie. Në këtë sens, ne jemi përditë me qytetarët, ne tentojmë të bindim qytetarët, kanë besim jo vetëm tek ne, por edhe tek vetja e tyre. Sepse problemi i madh në realitetin tonë shoqëror sot nuk është fakti që qytetarët nuk u besojnë forcave të reja apo njerëzve të ri, por si qytetarët kanë humbur dhe besimin tek vetja. Pra, do të ndodhë shpesh që ti flet me një qytetar, thotë ke shumë drejtë, o ky vend s'bëhet o vlla. Po pse s'bëhet? Po ja se njerëzit se unë nuk e bëjnë dot. Po jo, njerëzit si ti e bëjnë. Sepse shumë si ti janë ankuar një lloj si ti, se ata janë gati, ndërkohë që të tjerët flejnë gjumë. Kështu që detyra e partive të vërteta politike, mendoj unë, siç është Lëvizja Bashkë, është që ti bindin njerëzit të kenë besim rradh parë tek vetja e tyre, tek kolektivi që mund të krijojnë bashkë me të tjerët, dhe pastaj te një furt që mëton ti përfaqësoj të drejtat, interesat dhe nevojat e tyre në institucione. Në këtë sens, ja ne jemi për të luftuar për mendjen dhe zemrën e çdo qytetari. Ne mund dalim shumë keq një zgjedhje, ne mund të habisim edhe veten tonë me rezultatin tonë zgjedhje, por nuk është kjo gjë e rëndësishme. Gjë e rëndësishme që ne të fitojmë, si thua, mendjen dhe zemrën
e qytetarëve. E kuptova. Ky është një projekt edhe që synon këto zgjedhje, po edhe që synon të shtrihet përtej këtyre zgjedhjeve dhe përtej 10-15 zgjedhjeve të ardhshme. Ky është një projekt politik. Pra që do vazhdoni pavarësisht. Shiko, un kam 12 vjet që merrem me aktivizëm, po isha gjallë, shpresoj të merrem edhe 40 vite të tjera me aktivizëm, të bëj të njëjtën gjë me të njëjtat ideale, me të njëjtin përkushtim, me të njëjtin seriozitet. Politika kjo është. Është angazhim, është pjesëmarrje, është sakrificë në emër të disa idealeve që nuk lidhen me xhepin personal, po lidhen me të mirën e përbashkët. Është qartë, zoti Bushati. Tani, okay, Arlindi është optimist. Prandaj edhe i ka hyrë kësaj betaje edhe zoti Shabani. Gjithsesi, ti e quan këtë një regjim. Pra jemi në një regjim. Edhe shpesh kemi bërë edhe biseda këtu në studio kur vjen fjala edhe tek Partia Demokratike, ka thënë do t'i humbin këto zgjedhje se do t'i vjedhë regjimi. A mund ta bëjnë këto forcat e reja këtë ndryshimin, pra për te i mëndjes dhe zemrës qytetarëve, dakord po? Unë vazhdoj të them që është një regjim. Dhe është një regjim, jo vetëm sepse në fund fitojnë vetëm Rama dhe Velia e tjera. Por është një regjim për shumë më tepër se kaq. Sepse jo vetëm është i përcaktuar rezultati i zgjedhjeve, por në një farë mënyre është përcaktuar dhe tematika falco mbi të cilët palët do bëjnë fushat elektorale. Çfarë ka të re kjo, për shembull, betejë e Arlindit? Nuk është puna çfarë rezultati do marrë, por të paktën do kthej në debatin politik tema që kasta në Shqipëri është e obliguar që t'i heshtë. Sa ditë dit për para, po i shifja Instagramin Arlindi. A duhet flasim ne në këtë fushat elektorale për palatet e të vëklanit që kanë kapërcyer për tej firmës verdë se ndërton Sandri me Zamiri? Ore, ndoshta janë mirë këto. Po le debatojmë në këtë fushat për këtë. A duhet debatojmë ne për ato prap video Arlindit, palatet e çet kastratit ke Sheratoni. Po pse ke frikë nga? Jo, s'kam frikë fare. Nuk kam frikë fare, po vetëm jo, pra ka një orë mund të jenë ato. Problemi unë nuk mendoj që problemi na e kanë oligarkët, na e kanë qeveria, po neve, çfarë kemi bërë? Neve shohim për ditë qindra fotografi të Rion Veliajt dhe del me pemë, ndërkohë Tirana po mbushet me beton. Dhe këtë falsitet nuk ka as opozita reale këllë që ta denonsoj. Pra ndaj unë them, ardhja e forcave të reja është e mirëpritur vetëm në këtë pikë që ta kthej qytetarin e Tiranës tek debati real dhe jo te debati falso i partive të marë penga oligarkët. Ky është thelbi i kësaj fushate. Pastaj, unë e di që këta do të censurohen, këta do hiqen muajt e fundit nga media, por ama publiku do i çohet sinjali që ti mos merë pjesë një fars ku vota jote nuk vlen, se ti në fund do obligohesh të zgjedhësh midis dy të këqijave. E para është dhe kryesoria është të bëjmë debat për problemet reale, për shembull të Tiranës. E pastaj të shohim se si do na vjedhin zgjedhjet në fund. Po të paktën të kemi lirinë për të folur për problemet tona. Se po futemi deri tani në një pal zgjedhje ku s'kemi lirinë për të folur për problemet tona. E qartë, Rendar. Po, Endri, po, thuaj, po. Për ndjekur të që thot zoti Bushati, në fakt kemi një rast konkret. Për shkak të nisma thurje, ne kemi çuar përpara një propozim për ndryshuar skemën e transportit urban në Tiranë, i cili në fakt sot ne vuajmë faktin që 11 biznesmen, disa për tyre oligark, që kanë koncesionet e ilaçeve, kanë koncesionet e tjera publike, kanë marrë dhe monopolet e linjave të urbanëve. Ne kemi nisur këtë kaos dhe dal nga dal tani po të shohësh dhe kandidatët për kryetar bashkie e kanë marrë këtë si çështje dhe po diskutojnë për këtë. Problemi është që diskutojnë vetëm për pjesën që ajo transporti urban falas apo jo,
pas sjaruar nëse do ndryshojmë skemën. Për premtimin e zotit Kolliçi. Pikërisht, po pa sjaruar si do ndryshojmë skemën e financimit. Sepse falas është edhe çekapi. Po ne prapë paguajmë nga xhepi sepse ja japim një oligarkë. Është qartë. Pra, thelbi është dhe këtu Tirana nuk është se ka ngjecur sepse nuk ka mjaftueshëm para, ose sepse këta nuk dinë si bëhet. Ka ngjecur sepse janë kapur nga disa interesa ekonomik. Për shembull, marrim çështjen e çështja tjetër që ne duam të trajtojmë në Këshillin Bashkiak, sepse ky debat nuk merret vetëm për të bërë në media, ky debat duhet bërë në Këshill Bashkiak, aty ku merren vendimet. Për të rritur transparencën 1, për të penguar vendimarrjen 2 dhe për të çuar përpara çështje, për shembull, ne sot ajo kulla që është përballë PD-s, e Çet Kastratit, ai ishte investitor strategjik. Ai paguan zero taks infrastrukturës, zero taks për strehimin, ndërkohë që ai që ndërton për shtëpinë e vet, me strehu kalamajt e vet, paguan 13%. Pra në këtë pikë, kjo duhet përmbysur. Këto para që cilat sot shkojnë në buxhetin e Tiranës, duhet vinë nga këta, do të thënë se duhet vinë këta nga taksat cilat i merren qytetarëve të zakonshëm. Dhe këtu thelbi është kapja nga disa interesa ekonomik, prodhon një Tiranë që e vuan gjithë pjesët e shoqërisë. Dhe një pjesë e këtyre parave financohen. A do i rezistoni ju kapjes, se këtë duket që kapjes nuk i ka rezistuar askush deri tani. Se ma ndërprerë fjalin. Këtu kapja fillon që në fushat. Pra, mjafton të shohësh një fushat që ka para të jashtëzakonshëm, këngëtar, spektakël, fishek zjarre, për të kuptuar nga vin lekët dhe ai investimi që bëhet aty përkthehet në linja në monopole urbanësh, përkthehet në leje ndërtimi, përkthehet në vuajt e 4 vjet. Pra, nëse ne çojmë aty njerëz të zakonshëm, dhe ajo që unë shoh tek nisma thurë ke grupimi ynë, ose e kemi në fakt si mision bazë, është për të patur një listë qytetare krejt ndryshe, që ka dy gjëra bazë, është e rëndësishme kjo. Po. E para, spektakli. Pra, ne nuk bëjmë spektakël. Në disa raste, çështjet që ne trajtojmë janë të lodhshme, mund të jetë të mërzitshme, por janë thelbi i problemit të qytetit. Dhe dyta është Molotovi. Në 32 vjet, këtu gjithë ka qenë Molotov spektakël, Molotov për spektakël, spektakël e Molotov, e cila heq vëmendjen nga zgjidhja e problemeve reale të qytetit. Këto dy gjëra nuk absolutisht e kanë sjell Tiranën ku është sot. Këtu dhe këto duhet ndryshojnë. Kjo është ajo që e bën nismën thyrën ndryshe. E qartë, Reldar, para se të kaloj te ty, e kam të njëjtën pyetje kam dhe për zotin Bushati, në fakt. Çfarë besimi ke ti që tek këto forca të reja nuk do bien, në thonjza apo e them dëshmor tek këta të kapjes pra nga oligarkia, nga pushteti, nga regjimi, siç e quan ti? E para që të bëhem cinik fare dhe të ndjek të tënde. Më mirë të kemi 10 forca të kapura se 2 forca të kapura. Pra dhe më e keqja, më e keqja, më e keqja që të çon ti në ekstrem, prapë është më mirë. Okej. Por, ne në fakt unë e di që shqiptarët janë bërë shumë sepse kanë dalë shumë forca të reja, u bë një histori kjo, që në fund adaptohen me sistemin. Po e para s'kemi mundësi tjetër, vetëm të mos bijem paqe me partitë vjetra. Dhe dyta, kjo pastaj duket rast pas rasti dhe me aktivizëm personal. Sepse edhe unë nuk jam njeri i përjashtuar nga kapja. Por ama mendoj se jam një njeri me pak më tepër garanci se dikush tjetër që ka shitjen dhe blerjen të shkruar mbaj. Pra, aktiviteti personal që ti bën, qëndrimet që ti mbajnë, janë një garanci për publikun që të votoj. Dhe e shkuara, pse kam besim unë ke zoti Bushati, sepse e kam lexuar në 20 vjet. Tani çka kemi bërë ne si nismë thurë, kemi çuar në spakta, a ka akt provë më të madhe të betejës me këtë sistem, ku ne kemi çuar në spak çështjen e parë fare që është koncesioni sterilizimit. Ata që janë brapa koncesionit sterilizimit, janë interesa të jashtëzakonshëm ekonomik. Kemi quar koncesionin e inceneratorve, që sot i kenë burg. Mbrapa, ka provë më të madhe të betejës me sistem, po të ishe për të kapur. Jo, provë më të madhe, sot i kemi quar këto. Një sekund, thelbi është. Tani, këtu e ke garancin të disa njerëzve që kanë luftuar me akte reale, duke rezikuar, duke u përbalur, duke i hapur probleme me drejtsin këtyre. Përbal, ketë të tjerë, të cilët kanë prova që na kanë vjedhur 32 vjet. Tani ku kemi shumë garanci, më thuajti? Ke këta që kemi prova që të vjedhin,
apo ke këta që kemi pro që luftojnë me këta që na vjedhin. Jo. Un besoj këtu. Ta marr dhe një koment nga Reldaria. Doja dalin tani kur shef gjithë këto interesa se si ndërthuret politika me biznesin, kaq fuqishëm, ai trekëndshi Bermudave që përmendet i bashk. A mendon që doja dalin këto forca? Rëndësishme është. Për këtë betejën e madhe që ka nisur që e rëndësishme është që këto forca politike të reja arrin të ndikojnë ose të demokratizojnë pak a shumë skenën politike që është këtu. Plas demokratizim në aspektin e prurjeve që sjellin, koncepteve që sjellin, por unë mendoj që denoncimet nuk janë vetëm kjo risia që këto forca politike duhet kenë. Unë mendoj që të pakën do kisha dëshirë të shikoj alternativën, sepse ne këtu në kryesisht Tirana, por edhe qytetet e tjera të mëdha të vendit vuajnë për konceptin e alternativës. Jam munduar të navigoj prej disa javësh këta kandidatët në qoftë se kanë një koncept. Kuptimin duke e përjashtuar zotin Qori, sepse është futur tashmë, por zotin Velia kryesisht e kam ndjekur dhe disa kryetarë bashkie tjera kanë ndonjë koncept urbanistik, çfarë do i sjellin tashmë, pavarësisht këtij drejtimi të gjatë, nuk e kam parë për hir të vërtetës. Megjithatë, kam një dilemë për sa i përket këtyre partive të reja. Çfarë dileme? Konkretisht këta kandidojnë ose futen në konkurim për qytetet tepër të mëdha, por pyetja ime është këtu ose konstaton pikërisht në këtë pikë, a kanë këto kapacitete njerëzore që për t'i menaxhuar këto qytete të mëdha? Sepse vërtet ju mund t'i futeni një ndërmarrje shumë të madhe për të kandiduar për krejun e bashkisë Tiranës, i cili është një qytet mërësisht i madhë, kërkon kapacitetet njërzore të vërtë mdaja, dhe këto parti politike i kanë këto kapacitetet njërzore, pra janë në gjendje të ju përgjigjen sfidave... Ja, janë të ju përgjigjet dhe... Arjini, pa, me qënë se e ngrite... Të qytetarëve Tiranës? Jo, vetëm kapacitetet njërzore, unë kam dhe një pyetje tjetër që mund t'ja shtoj, kësaj që thotë të Reldari, dhe kapacitetet financiare, se kërkohet një bugjet i madh, si do t'i financoni fushatat, me çfarë parash? Fushata financohet me këmbë. Njerëz që ecin, shkojnë derm-der, lagje-m-lagje, edhe derisa kputen fare, flasim me qytetarët. Ne kështu i bëjmë fushatat tona, kështu do vazhdojmë t'i bëjmë. Fatmirësisht në Tiranë arrije dhe në këmbë nga një cep në tjetrin. Mund të marrësh atë autobusin. Më mirë, po për të arritur në këmbë. Për të bërë fushat e sqarojmë. Po edhe për printime fetushkash duan gjithmonë para. Po printojmë bardhëzi, kemi një printer aty. Edhe u shpërndajmë njerëzve idetë tona kryesore. Për sa i përket kapaciteteve, tani i bie ç'të them, mburr veten po. Për kapacitetin e pyet Reldari, po. E kështu me radhë, besoj që jam shumë më i pjekur se Erion Veliaj në gjitha kuptimet e fjalës, cili do të thotë nuk e di çfarë profesioni ka. Jo. Po nuk mendoj që Erion Veliaj ka çaluar në mungesë të profesionalizmit. Nuk kuptova, zoti, nuk e kisha paralelizmin e ju si subjekt politike. Sepse kur kandidon Partia Socialiste, po ju mundoj Reldari ta sqaroj dilemën se po e shoh që po më keq kupton. Kur kandidon Partia Socialiste për Bashkinë e Tiranës është një parti që mërësisht e gjatë. Kandidat për hajdut, më në shikë edhe personë që janë atyre. Dakord, nuk e kam debatin këtu. Ju, realisht, keni inxhinjera elektrik, inxhinjera që merë në ujrat e zeza, sepse unë duhet shoh raportin e inxhinjerit mjedisit, duhet shoh si do bënim transportin publik. E ke fjallin profesionist, pra të profesionist fushës, to kjo ishte. Inxhinjerët e administratës punojnë administratës. Kuptimin, inxhinjeri i ujësjellësit punon ujësjellës. Qoftë se është inxhinjeri zoti, e mban vot në punë. Qoftë se nuk është inxhinjeri zoti, do bëjmë një thirrje publike dhe rekrutojmë inxhinjerin më të mirë. Për sa i përket kapacitetit të dhona qeverisjes, ju ftoj të shihni listën tonë, do gjeni aty inxhinjer sa dosh, ekspert mjedisi, ekonomist, çfarë doni ju, sociolog, politolog e gjëra të tilla. Po do të kthehemi çik tek besueshmëria. Sepse ju deri diku me drejtë më shtroni pyetjen, por ju Silvizje Bashk, nga e dimë ne që nuk do të cedoni. Apo jo? Dhe përgjigja ime është kjo, domethënë, si puna e sigurisë që ka njeriu që dielli do lind çdo ditë. Pse ka siguri dielli çdo ditë? Sepse çdo ditë të mëhershme në një orë caktuar dielli lind. Në këtë kuptim, unë shoqja e shokët e mi në Lëvizjen Bashk kemi 12 vjet aktivizëm të përkohur nga pikpamja morale, kapitali politik. Ne jemi profesionistë fushave tona të përkohur në profesionin e tyre. Nëse ju do gjeni, un kam pas mira studentë jetën time, që do gjeni njëri që të rendojë se unë kanë marr lek ose i kanë bërë një jallish verish, unë nuk merrem me këtë punë. Okay? Tjetra, luftrat që ne kemi bërë kanë qenë luftra programore, ideore, por edhe luftra në terren ku njeriu do ta provojë në kurriz vunën
e të pushtetshmëve dhe të poshtërve që nuk të lejojnë të gëzosh drejtet tua. Ne jemi luftuar vitin 2014, 15, 16, 17, 18 kundër ligjit të arsimit të lartë. Shteti financon përmes ligjit të arsimit të lartë pronarët e universiteteve private. E kemi bërë atë luftë kurse bënte njëri. Unë kam qenë pedagog në Universitetin e Tiranës dhe shumë nga kolegët e mi nuk guxonin të thonin gjysmën fjalë. Unë e thoja megjithëse më thoshin do të heqin nga puna nesër. Tjetër, për sa i përket transportit, luftrat pa numërta dhe brenda autobusëve për cilësinë e shërbimit, për abonem, për biletën e gjëra të tilla. Doni minatorët, doni seriozisht minatorët. Ndër vite një luftë me njeriu më të pasur dhe më të pushtetshëm në Shqipëri, sa birmanen dhe luftë në kuptimin që ti ha drum nga policia private, ta arreston policia e shtetit sepse të ka rrahur policia private. Pa dashur të ndërpres, këto janë tema ja që ta dëgjojmë edhe. Jo, ka kaluar jo se këto tregojnë këto si thua, ndërtojnë reputacionin politik të një forte. Doni naftëtarët. Ka plot protesta dhe greva me ta. Ka plot, mbetemi tek me kanë. Doni zhduke nga media. Pritni se kanë treguese të seriozitetit, mos kundërprisni, ju lutem. Po. Doni zhduke nga media për një vit në asnjë media. Pas protestës minatorëve. Sot. E qartë pra, kemi thënë. Kur? E kemi thënë, kemi. Top Channel, ja zëronisht rrap. Se vetëm ti e di vetë. Kjo është për treguar. Ne jemi të hapur, po. Gjithsesi e di vetë linjën editoriale që mban. Gjithsesi, kur drejton institucionin do të kesh fort karakteri, sepse natë zyrën e kryeparishkapit. Po. Do vi njerëz do trokasin apo jo? Edhe ata njerëz do t'i përzosh me kamxhik, si ajo historia në Bibël, apo do të bësh pazare me ta? Unë besoj që ne kemi forcën e karakterit, ndershmërinë, vizionin, që në derën e kryetarit bashkisë, në derën e qytetarëve të bashkiat, mos qasen asnjëherë në asnjë rrethant oligarkë, kriminalët, gangsterë. Po mi tani se edhe ky termi e oligark, jo, unë jam për ti, për ti parë si demon, si demon këta oligarkë, unë jam ka biznesmen janë. Ta janë punëdhënësit më të mëdhenj të shtetit shqiptar. Ku diun, hap një restorant edhe punëson 10 njerëz. Këta që kanë shtetin dorë, kanë gjithë burimet ekonomike dorë, por janë punëdhënësit më të mëdhenj me ndërtime. Na kanë shkatruar qytetin, na kanë zhurur trotuarët, parqet, këndet dhe lojrat. Ja jep shteti ato lehtë atyre, po këta njerëz e paguajnë shtetin në mënyrë korruptive dhe shteti ja jep. Prandaj ne duhet të transformojmë shtetin dhe për pasojmë të çpushtetojmë oligarkët. Oligarku nuk mund të ketë demokraci dhe oligark brenda në kuptimin e funksionit të oligarkëve. Është nonsens. Oligarkia është e kundërta e demokracisë. Ka 2500 vjet kjo gjë. Ose do ndërtojmë demokracinë dhe luftojmë oligarkët, ose do ndërtojmë oligarkinë dhe vazhdojmë të bëjmë gallat. Dhe pa kalendarin atë ishte shtruar, jo, meqense i bëni përgjigje zotë Dela, se ve se a do ti, dakor, do të japësh përgjigje për pyetjen që bëri. Mirë. Pyetja ishte, domethënë, kë kemi ne mbrapa. Tani un po të jap listën 10 parët e një struktur. Për Këshillin Bashkiak të Tiranës. A keni burime njerëzore, po? Po, i pari jam unë, me doktoraturë shkenca politike në Universitetin e Oxfordit. I dyti është Geselda Mjeki. I treti është Panosh, ekonomist, një ekonomist më të mirë në Shqipëri. E treta është Ajmona Shmjeki. Kemi Alidën që është arkitekte. Kemi Klarin që është inxhinier. Kemi Eltonin që është avokat. Tani merre këtë, po të them vetëm 10. Krahaso ngjini një parti tjetër. PD, LSI, ti gjë ku duash, që ka njerëz më të përgatitur, më të ndershëm dhe më të pavarur se sa këta, dhe unë do shkoj ta votoj, do heq dorë nga lista e sponsorëve, do shkoj të votoj për këtë parti. Tani thua që ne s'kemë kapacitet, do thotë që ose se ke fjalë. Jo, unë nuk thash kët, unë thash bëra thjesht një pyetje. Okej, okay, atë po të them që sepse, kemi më e para kemi. Ju keni mbaruar për politologjinë e Oxford dhe dini shumë mirë që një pjesë e partive të reja ose të vogla si konsiderohen në Europën perëndimore, janë parti kryesisht që janë koalicion me partitë e mëdha, i furnizojnë në raste caktuara disa dhe nuk janë nuk vinë si parti për të goditur sistemin, duke harxhuar energji shumë të mëdha, duke harxhuar edhe burime njerëzore dhe në fund duke mos prodhuar asgjë. Atëherë, pse të mendoj që përveç se kësaj retorike që një fazë caktuar kalon në ekstremitet dhe një fazë caktuar. Okej, më fal, pse nuk prodhon asgjë? Pra, për të futur në Këshillin Bashkiak të Tiranës duhen 3500 deri në 3700 votë. Ne kemi takuar fizikisht me karta identiteti mbështetës 3 herë aq të tjera. Që do thotë mos prodhosh asgjë? Don ku e ke vendosur standard? Po, pra, në të gjitha eksperiencat. Unë besoj, të votimet e para. Votimet e para, ne morëm një mandat. Pra morëm 10.270 vota, pra që votusin a i dha, por sistemi zgjedhor ja dha dikujt tjetër. Po sistemi zgjedhor pra. Po një sekond pra, kritikuam ne. Dakor pra. E dyta, në Këshillat Bashkiak, kjo është shumë e lehtë sepse pragu është shumë i ulët. Dhe po të shpjegoj që me vetëm me ata që janë identifikuar tashmë si mbështetësit tan, vetëm me ata
ne kemi të paktën 3 anëtarë Shtetit Bashkiak të Tiranës. Unë jam i bindur që ne nuk do të bijem në 10 anëtarë Shtetit Bashkiak të Tiranës. Por sigur një po të shkoj atje. Dhe po të jetë ndryshe nga këta tjerë, po të rrisë transparencën e Tiranës. Dhe të japi një model kret tjetër, unë besoj që ne ja kemi arritur qëllim. Ore, kjo betejë kjo është. Tani unë nuk e di se çfarë shikoti, por për mua është shumë e rëndësishme që ne të shkojmë aty dhe këtë debat që kemi bërë deri tani në media televizive, ta bëjmë në Këshillin Bashkiak të Qytetit, ai është parlamenti i qytetit. Nuk ka debat më, ai është si bordero zgjatimi kryetarit bashkisë. Edhe nga pamja e garancisë, cili do t'i qofë kryetari i bashkisë, nëse Këshilli Bashkiak nuk është aty për ta monitoruar, për ta penguar që ta abuzoj, për t'u imponuar që të mbrojë interesin e qytetarëve, nuk është e sigurt. E qartë. Të mbetem pak tek zoti Bushati. Tani e pyeta Arlindin se si do ja dalin me financime pra, me para për çështjen e fushatës. Tha, ne e bëjmë fushatën me këmbë. Po aja dilet dot se ti e quan makineri, pushtetin pra që ka përballë. Aja dilet dot ta mundin këtë makineri të pushtetit me këmbë? Jo, vetëm me këmbë mundet, po për nisë. Okay, dhe gjë tjetër nuk mundet. Dakor, le të ma thonë Bushati. Po kesh makina si ata nuk i mund. Do lush në kategorinë e tyre, do të rrahë gjithë ditën, më falë. Po Bushati vetë mendon që kjo makineri është e frikshme pra, në këtë sens e kam. Edhe njëherë po të them, nuk është puna ke rezultati këtyre zgjedhjeve. Këto zgjedhje në 14 maj i merë Edi Rama dhe Erjon Veliaj, se do i vjedhin. Problemi nuk është rezultati që ne do kemi në 15 maj. Problemi është që publiku shqiptar, elektorate shqiptar, filloj të flasi për tema reale. Të hymë në politikë, se jemi në një fasad mashtrimi të thashë që asnjëri s'flet për çështjet e qytetit, asnjëri nuk flet për lejet e ndërtimit, asnjëri nuk flet për ajrin që po na vret, asnjëri nuk flet për ujin që mungon. Pra, mund të themi që është ajri i pisët, po këtu mbaron. Se bëhet kjo, sa rol kanë betonierat, sa rol kanë këta që po marrin leje. Mire, kemi bërë këtë debat në studio këtu. Kemi pasur zotin Mazniku. Kjo ka qenë madje teza jote. Për çështjen e ndërtimeve të kullave. Po pra. Po për çështjen e ndërtimit të kullave, me një kryebashkiak që ka ardhur para 8 vjetësh me premtimin zero leje ndërtimi, mund të jenë bërë gjithsej në gjithë mediat shqiptare, 300 televizione edhe gazeta që mund të ketë këtu, 3 debate gjithsej, në 4 vjetë. Prandaj, është puna duke pasur kandidat që flasin për problemet reale të qytetit, njerëzit fillojnë dhe ndërgjegjsohen se kush po ja u shkurton jetën, kush po i detyron tiki, pse një çift i ri ka të pamundur sot të blej apartament në Tiranë, ose duhet të zvarritet për të paguar një apartament me qira në Tiranë. Sepse ka rrit kosto e ndërtimit ky. Si? E ka dyfishuar kosto e ndërtimit për mes taksave. Po për këto gjëra duhet flasim dhe flasim dhe duhet duke treguar me gisht kush janë shkaktarët e kësaj, që fatkeqësisht nuk janë as vetëm Rama, as vetëm Veliaj, por dhe ata që financojnë fushatat e Ramës dhe Veliajt, sepse marrin leje ndërtimi. Ky është debati real i zgjedhjeve në Tiranë. Zoti Deta tha një gjë që shumë rrallë thuhet, që ky trekëndsh i Bermudës, pra këta tre politikanë që kanë qeverisë Shqipërinë në këto 32 vjet, në fakt kanë krijuar të klasën ekonomike këtu. Është vështirë të gjesh një oligark që nuk e kanë sjellë këta. Pra, dhe kjo është fatkesia. Këtu nuk është se ka një treg të lirë dhe këta janë biznesmen që konkurojnë në treg dhe këta janë më të zotët sepse kështu i kanë shërbyer më mirë qytetarëve. As kjo nuk është. Pra, këta janë njerëz, janë zgjatim. Pra, oligarkët e vërtet, padyshim janë këta të tre dhe një shpur rreth e përqarë që ndajnë para me njerëz dhe i ndryshojnë këta. Pra, këta mund të kenë bara me bashkë, oligarkët i kanë bashkë. Dhe padyshim që këtu zgjidhja vjen vetëm nga qytetarët e zakonshëm që janë jashtë kësaj skeme, të cilët gradualisht, kjo është hap pas hapi, sot në Këshilla Bashkiak, nesër në parlament, kjo është një betejë që do doj kohën e vetë. Por duhet bërë, se po nuk nisi sot, ne, imagjinoje, neve e kemi nis filloren, klasën e parë me Sali Berishën president, po bëjnë fëmijë tanë sot prapë po bëjnë ata me fëmijë dhe prapë janë të potinat njerëz në skenën politike. Po nuk e nisëm sot,
Po nuk filluam të ndryshojmë këtë situatë politike, nuk ka për të ndryshuar kur, asgjë nuk ndodh brenda natës. Por duhet bërë hapa përpara. Ky është Elbi. Reldar. Unë mendoj që e kuptoj, domethënë kuptimin bida plotësisht dakord me retorikën e kandidatëve të këtyre partive politike, por real politika është pak ndryshe. Ne këtu ka një sasi tepër të madhe dyfishu komplet administrata publike. Nuk ka ndodhur që dyfishohet në një kohë kaq të shkurtër të ketë një dyfishim të administratës publike, që do thotë është votë e kapur. Është votë e kapur, po e qartë. Po. Kemi një ikje masive të trive e vota që do të ishte rebele, sepse vota vjen edhe për shkak të alternativës, por vota vjen edhe si revolt. Madje Shqipëria në shumë fushata zgjedhore, në shumë zgjedhje ka treguar që votën e ka bërë për shkak të revoltës. Revoltës, po. Më tepër se sa si alternativë. Megjithatë, edhe vota e revoltës është kufizuar tmerrsisht. Sepse kanë ikur njerëzit, thua, ëh. Diaspora shqiptare nuk voton. Jemi një ndër shtetet e ndoshta shtetet e vetme që nuk këtu diaspora nuk voton. Zgjedhjet lokale nuk voton diaspora. Po mirë, në zgjedhjet përgjithshme, po dakord, për zgjedhjet lokale janë administrata e qytetit. Janë njerëzit që jetojnë këtu. Por megjithatë, këtu duhet një votë e cila nuk është e kapur nga ky lloj sistemi. Këtu ndërmarrjet private kanë numrin më të madh pusimit që janë i etiketojmë si oligark, këtu administrata publike është dyfishuar, këtu vota revolt tu ka hikur, kush do t'i votoj këta subjekte të ri? E dyta ka hikur dhe mosha re e cila ka gjenë gjashmëri me vokacionin e këtyre. A ende njerëz? Falti, a mund t'ju apo diskutim, do t'i gjejmë sa njerëz po. Për 45 minutash. Tani. Edhe uaj, Rendari ka folur më pak atë gjithë kokë. Edhe në përvojë, jo, të më falësh. Për 3 javë kemi mbledhur 5500 ne më pak do të flasim se këta janë ngarë. Ndërta ka një pjesë e tyre janë punonjës të administratës publike, janë mjek, janë infermier, janë postier, janë mësues, akoma dhe më shumë, në kanë thënë, rëjë, ne duan të firmosim, po kemi frikë. Se ne mendojmë që me qënë se administrata publike ka janë 160.000, 180.000 vetë, ata janë sklever. Jo mërë jo, ata, shumë për i ty, janë njërës në ndershëm, janë njërës profesionist, që durojnë bi qafë, poshtërim bas poshtërimi. Qëfar mendojnë ju se do mendojnë një edukatore kopshti, që i vjen patronazhisë dhe i thotë, po nuk shpërndave postimet e diramës e rëvelis, do të heqë nga puna. Tani, ajo e detyruar i shpërndan ato, po ditë e votimi do marrë hapë. Dhe do të thotë të mendoj edhe në të termë, njerëzit nuk janë robot, nuk janë në një matrikë, shu të kapur. E dyta, ju thoni që ka nikur shumë shqiptarë dhe është e vërtet, dhe është dramatike. Tipo, ka akoma një 2 milione kusur vetë në Shqipëri. Edhe nuk është, dhe nuk pëlqen mua kjo teoria që më të mirë ka nikur, ne budallën kemi mbetur brenda. Jo mor jo, një lloj janë të mirë dhe të virtyshëm, ata që kanë ikur dhe ata që janë brenda. Nuk është se brenda kanë mbetur skllevërit, edhe ne tani do durojmë njëri tjetrin. Brenda ka njerëz të revoltuar, jashtëzakonisht revoltuar. Janë të shumë, janë punëtor, janë pensionist, janë në punës, janë profesionist, janë dyqanxhi. Njerëz që në përditshmëri ne i takojmë dhe na tregojnë hallet dhe revoltën e tyre. Unë do ju ftoja shumë që të dilni të ditë me këta njerëz, i takonit dhe mos përdorni paragjykime për statusin dhe reagimin e tyre. Domethënë, këtu nuk është e kapur gjë. Jo, zoti Qori, këtu ka një problem. Ne tek retorika juaj dëgjoj. Retorika juaj, ju mund thoni retorikë se ju pëlqen si fjalë tani. Le ta lëm argumentin tënd. Argumenti jot dëgjoj, nuk është do të thotë se për shkak të emocionit që e vishni keni të drejtë. Jo, emocioni e pasuron. Un kam disa kohë që kam ndjek fushatat elektorale sin terren, si kudo, dhe nuk e kam parë këtë lloj qytetari që thoni ju. Do të kisha shumë dëshirë të ishte. Ato të ftoj të vish në fushat me ne tash. Pik spari. Kam ndjek fushata dhe më të mëdhaja, ju kam ndjek dhe ju, si që dini. Më të mëdhaja se kush? Fushata shumë të mëdhaja, kombëtare, po. Të partive si ne. Të partive politike në Shqipëri. Po, PSPD e këto. Po, PSPD, ato parti që drejtojnë ty, ato nuk frymëzojnë as votues të tyre. Dhe do të lejnë ty minorancë në qoftë se do vazhdoni kështu edhe 32 vjet tjera. Jemi realistë. Nëse do vazhdojmë të luftojmë, ata do na lejnë minorancë. Jo, në qoftë se nuk do gjeni një mekanizëm për ta shkatruar, për ta shkatruar. Pra ne të bëhemi të korruptohemi, të bëjmë pazare me oligarkët, marrim financime nga gangsterët. Partitë mëdha janë, mundim gangsterët. Dëgjoj, partitë mëdha janë fuqishme, janë të fuqishme, edhe se kanë njerëz të drejtë dhe të ndeshëm. Kanë gjithë më pak. Unë për shembull që kam një vokacion të së djathtë, ka dikur kam qenë pjesë e Partisë Demokratike, as nuk jam korruptuar,
dhe as pretendoj se do më korruptoje kush nesër. Ti je i sigurt, pavarësisht se un jam sistemi si thotë zoti Bushati, jam në sistemin ku jam i kapur. Sepse ky sistem është i kapur i cili ne e pranojmë, kemi kurajën dhe e themi. Por të tham dhe këtë gjë që duhet jeni pak më real përsa i përket kushteve që kemi. Realitetin dhe potencialet e transformimit të realitetit. Por ju realiteti është riprodhimi pafundëm i të njëjtës gjë. Vetëm për ju pas 30 vjetësh ne ndoim akoma këtu. Unë mendoj që të gjithë kjo administratë publike duke parë shkallën e varfërisë, rritjen e çmimeve, të dëgjoj, analiza bëhet komplekse. Atëherë çfarë bëhet? Duke parë, duke i kërcënuar dhe për rrogën. Jemi kërcënuar privat në për rrogën, jo në shtet. Duke i kërcënuar dhe për rrogën, unë nuk e kuptoj se ku do ta gjejnë lirinë ata. Në qendrën e votimit, duke në anonimatin e qendrës së votimit, duke u parë dhe sistemin elektoral që kanë bërë këtë kod elektoral që kanë bërë ata. Ne duhet ta theksojmë. Kjo kast, këtu e marrin pengin e themi qytetarë, në qendrën e votimit ti je zoti. Në qendrën e votimit nuk çe asnjëri. Unë uroj të jetë ashtu si shtoni ju. Ato që do ti dhe ne do jemi të ashtu si shtoni. Çdo votë numërohet. Ne do kemi vëzhgues në çdo qendër numërimi. Un kam parë votime që ka pas vëzhgues ose B, Odir dhe i kanë vjedh votat kështu. Po si kanë vjedh mos i kanë vjedh. Ja për këtë mund të shkruhesh i kanë vjedh votat. Prandaj tha zoti Bushati atje ju kanë marr komisionerët partisë sepse duhet ishte. E din kush e njeh skemën e votimit e din se mungesë komisionerë. Ne ruaj votat përveç i ke votat. Ja ta dëgjojmë përveç vëzhguesve edhe tek Po vjen edhe akuzat e gjithë partive, sidomos të opozitës së fundmi që kanë humbur zgjedhjet, nuk kanë qenë asnjëherë për vjedhje zgjedhësh në qendra votimi apo në numërim. Sot ajo që të gjithë akuzojnë ka të bëjë me atë se çka ndodh përpara se sa qytetarët që kanë qenë në votimin. Pra është gjithë nuk do ja vjedhin njëri votat Arlinit dhe Nisës. Shikoj, a nuk flasim se kanë pasur eksperiencë nuk ndodh që të vjedhin më votat. Sot për shembull çdo qendër votimi është mbikëqyrur me kamera gjatë gjithë ditës së votimit. Po ashtu dhe kjo. Po kemi parë se si i çonin votat edhe votat preferenciale nga njëri kandidat te tjetri, ose kjo nuk lidhet me votën që i marrin para, s'ka nevojë, shkojnë para. Ka qenë shumë pak raste sepse ajo është verë penale, ti shkon në burg sot për ta po e bër atë. Dhe si lëvizja bashk, si nisma thurje do kenë vëzhgues të tyre KZZ. Pra për çdo tavolinë numërimi do kenë vëzhgues gjatë gjithë kohës. Pra e kanë mundësinë edhe të reagojnë nëse shohin mekanizma të tillë. Por nuk mund të themi se vota sot vjedhet më në kuti. Pra nuk vjedhet as ditën që votohet, as kur numërohet. Po përpara. Atëherë, ajo që ka gjithë këto palë janë të interesuara është që të ndjekin gjithë procedurën çan ndodh në fushat zgjedhore. A blihen dhe shiten vota në fushat zgjedhore? Kjo është vepër tjetër penale. Pra këtu është e gjitha ajo që janë bërë denoncime dhe janë dhe rekomandimet e ose bëu diri. Ose bëu diri. Endri. Atëherë, un ka marr pjesë në palë zgjedhje që ishte viti 2021. Dhe i kemi ruajtur ose më saktë i kemi vëzhguar zgjedhjet deri në votën e fundit. Ka patur raste minimale të tentativave për tjetërsinë të votës, i kemi kallëzuar, ata janë proceduar. Pra, votat nuk vidhen, blihen. Pra, ai që blihet deri ditën e votimit, blihet. Dhe ky është një problem tjetër që mund ta diskutojmë. Ama vullneti i zgjedhësit në kutinë e votimit mbetet aty. Kjo, tani pse është e rëndësishme kjo? Ky pesimizmi i zotit Deda shpesh është i justifikuar. Unë e gjej edhe tek miqë, familjarë të mi, të cilët e kanë këtë pesimizëm. Dhe do të them atë që them dhe atyre. Në fund të ditës, pesimizmi sot i shërben pushtetit. Pa dashjen tonë. Sepse si po qëndrojnë këta për 32 vite në pushtet? Këta nuk qëndrojnë sepse këta janë alternativa më e mirë. Këta qëndrojnë duke u na imponuar si fakt. Njerëzit nuk e duan breshërin që ra sot. Po e pranojnë, ky është ka breshër, do marrim çadër. Dhe këta i paraqiten shqiptarëve si e vetmja alternativë. Dhe një nga mënyrat si këta duan që ne të mos i ndryshojmë është duke krijuar bindje që mos i lodhni kot. Nuk fitoni dot përballë nesh, ne do ja u vjedhim votat, ne do t'i blejmë votat. Ndërkohë që e vërteta është ajo që un kam parë në zgjedhjet e 2021-shën. Për nismën thurje, 10.217 njerëz as nuk u blen, as nuk u vodhën. Shkuan dhe votuan. Vjedhja më e madhe u bë me sistemin zgjedhor që u bë me ligj. E dyta, un kam parë në 2015-ën, mbi 30.000 qytetar votuan kundër alternativave kryesore. Do thotë që ka të paktën 30.000 qytetarë në Tiranë, unë mendoj që janë shumë më tepër kësaj radhe, të cilët as nuk e kanë shitur votën e tyre, as nuk janë kërcënuar, as nuk i është tjetërsuar vullneti. Pra, ka mjaftueshëm qytetar të lirë, të cilët mund ta nisin ndryshimin. Nuk do mjaftoj. Absolutisht. Nëse do të thëja këtë po e gënjej. Nuk do mjaftoj. Në njërin plan,
është betejë politike, në planin tjetër është betejë e drejtësisë. Kjo është arsye pse ne nga njëri anë, po japim një ofertë politike, nga anë tjetër kemi vënë në lëvizje mekanizmat e drejtësisë, kemi çuar në spak katër çështje themelore dhe këtu duhet të punuar paralelisht. Kjo nuk zgjidhet as vetëm me policë, po sigurisht kjo nuk zgjidhet pa drejtësinë. Kush por gradualisht. Okej, kush e njeh procesin e bjedhjes votave ose blerjes votave në vende të tjera, e di që nuk blihen asnjëherë 90% e votave. Blihen votat në margjina, sa për të kaluar peshore nga një anë tjetër. 1%, 5%, e zon 10% asnjë do blihen, ore po 90% tjerë. Ne 90% që duhet t'i flasim dhe është pa hyrë nëse nuk i bindim. Dakor, dakor. Po, ne nuk zoti Qori i bën e vjedhjes votave, me qenë se 5% se votën, përveç vjedhjes apo blerjes. Jo, është më e komplikuar se kaq. Dakor, dakor. Ky nuk është argument, vjedhja e votës. Vjedhja e votës është pjesërisht argument. Domethënë, çfarë si do bindim ne të tjerë? Ai që vjedh këtë 5% ai që vjedh këtë 5% ose 10% që këtu ka instaluar një pushtet i cili është abuziv. Dhe ky pushteti abuziv pastaj do japi ato lejet ndërtimit për pronarët e televizioneve që nuk do të nxjerrin as ty as Endrin as këdo tjetër që i prish punë dhe ai 5% që votash kthehet në një shumë fishim përqindje pushteti abuzor, por ne kemi skenë paralele, se kemi rrjete sociale, kemi kontakte direkte edhe sikur të na mbyllin të gjitha mjetet. Ne kemi në dorë të shkojmë njerëzve aty ku banojnë, me aktivizëm, aty biesh derës, mos kesh komunikim të ndërmjetësuar, për mes medjave, pa komunikim drejt për drejt. Unë besoj, po jap një shifër kështu, është spekulative, që 3/4, të paktën 3/4 e votuesve të partive të vjetra, janë njerëz si të gjithë ne. Për së bari, të mund të jenë dhe më shumë, 4-5, 9-10, që do të thotë, partitë e mëdha, nuk është se e fitojnë pushtetin vetëm në rrjet blerjes votës apo vetëm në rrjet trafikut favoreve. E fitojnë sepse ka akoma shumë njerëz deri më sot që u besojnë sepse mendojnë me teorinë e të keqes më të vogël e kështu me radhë. Është detyra jonë tani që t'i bindim ata, që mos shohin të keqen më të vogël, por të mirën më të madhe. Dhe prandaj them përgjegjësia është jona, fitoria do jetë jona, ose dështimi do të jetë yni. Duhet ta pranojmë këtë gjë, por ne nuk mund të justifikohemi pafundësisht me rregullat, me vjedhjen e votës e kështu me radhë. Sa kohë nuk na ka vënë njëri pushtën në kokë, sa atëherë s'kemi ç'bëjmë. Sa kohë nuk na ka vënë njëri pushkën në kokë, i kemi të gjithë mundësitë për të bindur çdo qytetar të ndershëm, pavarësisht pabarazisë shumë të madhe, ekstreme, në kapital, në para, në mbulim mediatike, në të gjitha. Në kemi spak, mundësi, në prokuror, kemi në mundësi, media, sepse ka ndodhur në vendet e tjera, ka ndodhur në vendet e tjera, shiheni historinë, shikoni përvojat e tjera. Nuk jemi ne një ishull i çuditshëm i botës. Qoftë ndryshimi ka ndodhur gjetiu, por çfarë syje mund mos ndonë Shqipëri? Pse mos ndonë Shqipëri? Jemi ne populli i mallkuar, apo do besojmë këto teoritë të çuditshme që ka një gjë që nuk shkon me ne. Jo. Kjo po jo, jemi popull si gjithë tjerë, kemi të gjitha potencialet për të transformuar. Thjesht dua të thoja këtë gjë në kuptimin sepse edhe unë nuk mund të bëhem këtu Delia Zez në kuptimin se ky është i interesuar drejt për drejt. Unë nuk kam një interes drejt për drejt për ta kundërshtuar zotin Qorri, përkundrazi dua të jem realist për faktin që jam këtu si gazetar dhe mundohem të jem realist, por po i them një detaj që më ka ndodhur. Unë në zgjedhjet e 21 prillit një profesor i imi merr për të bërë këtë menaxhimin mediatik në qarkun e Lezhës, ai kandidohet si deputat i Partisë Demokratike. Dhe fushatën elektorale ja kam bërë unë. Dhe aty në një rrugë një natë na dolën, po ecnim sepse kishim marr lajmin se ishte rraf një kryetari grup seksionit nga ca banda aty dhe unë shkova për të bërë lajmin. Dhe ishim një 3-4 me bashkë me këtë person, kur na dalin për ballë, 25 qunë të ri, me automatik kalashnikov, dhe po kërcnonin. Kam qenë prezent dëshmitar vet aty, dhe në qoftë se nuk do të kishte qenë dikush me ne një personazh shumë i njohur i asaj zone, do nuk e di, ndoshta edhe do të na kishin rraf, ndoshta edhe do të na kishin lënë të kalon, por ky është një realitet politik që unë e kam parë vet. Policia, të imagjinoj 25 veta janë si një repart ushtarak ata, policisë nuk i kishte bërë fare për shtypje, u menduam ta bëjmë publike, mos ta bëjmë publike, realisht vendosëm mos ta bënim publike për shkak për të mos friksuar votusit e djathtë në atë kohë, realisht kjo formulë rezultoi shumë efikase, ne i fituam ato palë zgjedhje, por nuk bëm ndryshimin e madh si forcë politike, për shumë arsye,
Megjithatë, pra ti e ke si ja dilet për ballë. Unë jo, jo, duhet t'i tham zotit Qorrit sepse ky sistem është ja dilet duke i thënë një gjysmë është, një gjysmë është ashtu siç e thotë ti. Gjysma tjetër. Jo zotrim që del me armë. Gjysma tjetër, më lutem, jeni me armë. Gjysma tjetër, unë nuk kam dëshirë që kjo të ndodhi as ju dhe as kërkuit. Realiteti politik i vërtet në Shqipëri është ky që është. Ti je i sigurt për këtë? Kjo është fundi. Problemi është si do e zgjidhni. Deformimi i votës është jashtëzakonisht i madh. Pasioni nuk e zgjidh këtë gjë. Jo, jo, edhe pasioni nuk e zgjidh këtë gjë. Entuziazmi nuk e zgjidh. Po pasion ama nuk bëhet. Ju po jepni një kontribut shumë të madh. Pasioni nuk e zgjidh, po pa pasion nuk bëhet. Tek retorika e ngritjes problemeve, tek faktet që transmetoni është një kontribut i jashtëzakonshëm i juaj. Shpresoj të jetë efikas. Shpresoj të jetë efikas. Dhe të gjitha gjërat e nevojshme. Këtu ke dy forca të mëdha politike që janë bërë bashkë. Këtë rast ke Partinë Socialiste që akuzojnë, prandaj me zotin Bushatin vjen pak keq që akuzon grupin e Alibeit si bashkëpunëtor, po bashkëpunëtor historik në këtë çorb që ka ndërtuar tranzicion janë dy individ të pandashëm. Herë kanë bërë si armiq, herë janë dhe bashkuar ke Edi Ramën dhe Sali Berisha. Sa të jenë këta zotëri në kryet të dy forcave politike të mëdhaja sot në Shqipëri, jo që s'ka shanse të merren votat më. Edhe në qoftë se nuk ndryshohet ky kod elektoral që si e kanë bërë këta. Unë sigurisht ju do ta emanciponi skenën politike, do t'i jepni një frymë të re, por do mbeteni deri në këtë lloj kufiri. Shpresoj të jetë kjo që thuti, po unë nuk e besoj. Ajo çfarë shoh? Problemet që dalin, personat kush janë të angazhuar në këtë fushat, nuk e shoh këtë lloj optimizmi. Okay, zoti Deta. Duhet të jem realist, jo se duhet të kundërshtoj debatin me zotin Bushati. Kur vjen puna për prognozën, bjem dhe akord. Kjo është një smundje. Ju po thoni të vërtetën. Kjo është një smundje që shoqëria shqiptare ka sot. Pyetja, diferenca aty ku ne ndryshojmë nga njëri tjetri është që ju mendoni që është pa shpëtim. Unë mendoj që ka shpëtim. Ka kur? Dhe kjo është arsyeja pse më përpiqemi. Kjo është ideja. Ka shpëtim. Ne do bëjmë pjesën tonë. Se terreni është tjetër gjë pra, dakor. Po, terreni shohim ne që jemi aty në terren. Terreni jemi ne që jemi për ditë. Mirë, edhe ju jeni këtu në studio. Ja e ka parë, tregoj shembull ja, atë si e ka parë konkret. Edhe fitoi profesionin për çën terren çdo ditë. Dhe fitoi. A fituat? Pra pavarësisht kësaj fituat. Pra thelbi është pavarësisht. Forcë madhe, jo forcë vogël thotë Eldar. Atëherë, shiko. Në hidhi syt për rreth, kudo nuk ke asnjë bashkohës të Sali Berishës, të Ilir Metës apo të Edi Ramës. Nuk kemë nga do, shko në Kosovë, shko në Malzi, shko në Maqedoni, shko në Evropë. E ka ndruar elitën, nuk pra, kemë, pra, nuk kemë. Thelbi është, ky ndryshim po vërnon jashtëzakonisht shumë, por do të vinë në Shqipëri, është e pashmangshme. Pa dyshim, jo vetëm si pasojë e kontributit tonë, por ne do bëjmë pjesën tonë. Dhe pra, absolutisht për këtë pesimizmi duhen emancipuar edhe vetë forcat politike edhe shoqëria që ke përballë shoqëria po këtë po pikërisht edhe këtë po përpiqemi të bëjmë. Kjo është po përpiqemi të bëjmë. Unë besoj që ka shpresë. Ka mundësi, ka ende qytetar të lirë, ka ende njerëz dinjitos, të cilët do bëjnë pjesë e ndryshimit për cilin ka nevojë Shqipëria sot. Pa dyshim, kjo nuk do mjaftojë. Drejtësia do bëj punën e vet dhe paralelisht ne do përpiqemi ta ndryshojmë realitetin e Shqipërisë siç është ndryshuar kudo. Në qoftë se unë nuk do ta besoja këtë, sigurisht që nuk do përpiqesh të vazhdoj. Okej. Okay. Të marr një koment se jemi në fund, duhet ta mbyllim, po dua të marr një koment të fundit nga zoti Bushati, meqense e the zoti Bushati që mbështet Arlind Qorrin. Ku e shef ti ndryshimin midis Arlind Qorrit, pra pse Arlind Qorrin dhe jo Belind Këlliçin, Roland Bacon apo Erjon Velien? Erjon Velien e di pse jo, po dy të tjerë të paktën. Belindin dhe Këlliçin. Se Belindin e ke simpatizuar më herët, po themi. Konstatimet e tua për foltoren janë gjithmonë të sakta. Ska lidhje. Kështu që nuk po të them, ndoshta ke qenë duke parë ndeshjen, se unë këtë mundova të them gjatë gjithë pjesës kur ma bëre një. Jo, si një konkluzion për ta mbyllur e kam më shumë. Në qoftë se konkluzioni është përsëritje, unë e përsërit me kënaqësi. Atëre, do me thënë, ideja është që të fusim në këtë fushat elektorale disa të vërteta të tmerrshme që gjithë sistemi e gjithë kasta politiko-oligarkike, mediatike i hesht dhe i bën fushata tona t'jen falso. Ne nuk flasim për problemet reale të qytetarit dhe qytetit, ne flasim Rama apo Berisha, Veliaj
apo kliçi. Dhe në fund, kur bëjmë llogarin, na grabisin po të njëjtët njerëz, dhe jo vetëm votat, po hapësirat e gjelbra, parkun, ajrin e qytetit, trafikun e tjerë. Prandaj, duhet futur fushata në problemet reale. Kjo është për mua sjellja më e madhe që mund të ndodhë. Nuk po e bëjnë kandidatët, nëse Bejko është herët për ta thënë këtë, se ende nuk ka dalë, nuk është futur në fushat, po nga zoti Kolliçi për shkakun nuk e ke parë këtë që ti të futur në problemet reale. Jo, nuk e kam parë. Kush është për mua atëre problemi real? Prandaj të përmenda me emër u trëmbe pak ti dhe tha se nuk do të bëje pyetjen prap. Prandaj të përmenda një gjithë ndërtuesit e pallateve që kanë shkelur vijën e verë të ligjenit. Nga godina qendrore e universitetit deri ke ekonomiku, aty shihet kanceri i Tiranës. Po folëm për këtë, kemi bërë fushat false. Nuk ka folur për atë. Po folëm për këtë dhe Belind Kliçi nuk se kam parë. Pra deri tani kjo e Belindit është fushat false, prap, nuk i ka përmendur thua deri tani. Është fushat shumë e fort, aq sa mund të jetë kundër Erjon Veliajt, por akoma nuk është bërë një fushat në shërbim të qytetarit. Janë dy gjëra të ndryshme. Jam plotësisht dakord me zotin Bushatin, nuk e shoh fare retorikën e madje po shoh një retorik ndonjëherë tepër populiste e zotit Kolliçi, faktikisht jam befasuar, nuk e mendoja që do kishte një retorik të tillë. Urban falas për gjëra, nuk ka gjë falas, por megjithatë ai mund të ja gjejë rrugën. Unë nuk e shoh, nuk e kam parë asnjë debat të ndjekur vërtet problemet reale që ka Tirana. Dhe Tirana ka një problem real mërësisht me ndërtimet, pikë pari, me koston e jetesës, me tregun e punës, sepse Tirana e vërtet e ka futur qytetarin si në kafas, por punën ku e ka. Me shërbime një qytet nuk mund të jetojë vetëm me shërbime. Një qytet i madh, siç është Tirana, nuk mund, është vdekje e një qyteti, nuk shoh asgjë për parkingjet, nuk shoh asgjë për menaxhimin e ujërave të zeza, nuk kam parë asgjë, cilët janë, por nuk shoh asgjë me përdorimin e taksës qytetarit, pra taksa vilet në një lagje dhe bëhet vazoplastike kineze në bulevard, vilet taksa vilet në kombinat dhe bëhet vazoplastike në bulevard, pra nuk shoh asnjë lloj vizioni për të ndërtuar dhe për vërtet për të pasur një qytet të paktën sipas kushteve moderne. Dhe duhet kuptuar edhe gjë. Thelbi i arkitekturës sot, arkitekturës moderne sot është hapësira, nuk është më ndërtimi. Ka hapësira vlerë, japin vlerë hapësirës. Të gjitha qytetet sot, në qovë se shikon në internet ose në pra libra, qytetet e mëdhaja, megapol, barrin është hapësira institucioni, nuk është më objekti. Këta ende i referohemi objektit dhe kjo është arkitektur e viteve 60-70. Imaginoje sa mbrapa janë koncepte këta, që du të futën. Nuk e di, ndoshta do të ndryshoj retorikën. Një fjali vetëm për të ambyllur se e kemi dy probleme ka Tirana dhe Shqipëria sot. Oligarkia dhe kryetarokracia. Kudo që shikoni një problem, aty mbrapa fshihet një kulet oligarkësh që po pasurohet. Për këtë arsye, nisma thurje, duke çuar në Këshill Bashkiak njerëz të zakonshëm, një listë qytetare, do tentoj të japë zgjidhje të dyja këtyre dy problemeve. Pra, largimin e konceptit të kryetarokracisë dhe në thelb qytetarin, pra komunitetin Tiranën, dhe dyta, zgjidhja e problemeve të cilat janë burojnë si pasojë e pasurimit të 3-4 vet. Okej. Tani ju uroj suksese në këtë nisëm që keni ndërmarr, sigurisht që kërkohet siç e thashë. Tash nisëm këtë ndryshe. Me Eldarin që edhe emancipimin e shoqërisë, uroj t'ja ditni. Zoti Bushati, po gjithsesi këtu do jemi. Megjithatë Endri nuk na e the që nuk na e the kur do ja japësh votën për kryetar bashki. Mirë Ardindi që s'do ja japësh. Tash nuk e the në fakt, nëse ishte humor nga ana ime. Zoti Bushati, të falenderoj që ishe sot në Nau, Arlind, shumë faleminderit dhe suksese. Lidhjo të falenderoj, Zoti Shabani faleminderit, Eldar të falenderoj. Vazhdo të takohemi sërish nesër në orën 21. Natën e mirë.